Zonja dhe zëtri dhe ju shqiptar të ndëruar të Republikës së Kosovës dhe shqiptar kudo që jeni, mirë mëngjes, mirë se erdhët në këtë ditë të bukur të datës 23 nëntor 2022. A ditë e mërkur, ditë me vranësirat e pjeshme dhe me reshjet e shiut, me intervale më të ngadalshme që i bie se ndoshta edhe pjesa dhe faza vëshimeve, po mërë fund, tani na nevojitet një mot me i mirë, që t'i sanojmë të gjitha ato që na ndodhen ditëve të fundit në gjithë komune i Stokut, pashtu edhe në rajonin e Rafshit e Dugagjinit, ku pati edhe përmbytje të cilat lanë ndame kogja të konsiderueshme për qytetarët që ishin të prekur në zonat e ndryshme. Do t'jemi se bashku për gjatë të 2 ore 30 minuta me shumë informacione nga vendi, rajoni dhe bota që kanë dalur si informacione në relevancë me zhvillimet e fundit, po gjithashtu politika, shëndetësia, ekonomia, jeta sociale do t'jenë disa nga pikat kryesore që ne do t'i zgjedhim ato për t'i deleguar drejt tek ekranet e juaj si lajme që i përkasin edhe aktualitetit ditor, po ashtu edhe ne do të mundohem që të gjejmë edhe ndonjë informacion që ka të bëjë me kampionatin botëror që po zhvillohet në Katar. Pra, njëherë e përjetuam edhe ne kampionatin botëror që do të mbaj pra në nëstinën e vjeshtës dhe sigurisht në këtë motin e ligë që ndoshta është edhe hera parë, por nuk do të mungojnë edhe hera tjera që të ndohë në vendet e tjera të nxehta. Por gjithsesi, ne nga ky moment jemi në transmitim edhe në Facebook, që unë kërkoj nga ju t'ja nisni me shpërnda programin sa më shumë, fillimisht, mos e lëni për më vonë, po nisja një shpërnda në sa më shumë programin, po në të njëjtën kohë ta bëni like dhe follow faqen e Facebookut i Stoku Channel. Numri i telefonisë mobile tani më është i njohur pothuajse edhe Biden e ka, sepse nga Amerika kemi shumë shqiptarë, senator që i përmendim, ndoshta edhe shumë shqiptarë që takohen me ta, por gjithsesi ne do të komentojmë edhe njëherë numrin e telefonisë mobile që ju mundson inkuadrimet të drejtë për drejta vetëm përmes Viberit që është +38 43 55 56 57. Isha sa interesante informacione kemi më pas. E kemi edhe një temë, një pyetje që kemi kallë atmosferën. Kemi bo jashtëzakonisht ngrohtë në i Stoku Channel. E ne para se shkojmë me informacionet e para, shkojmë me informacionin mbi parashikimin e motit për ditën e sotme nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. Meteorologët parashojnë që për sot moti të jetë i vranet me intervale të ndryshme të orareve të shiut që është i parashikuar, por temperatura do të jenë 4 gradë Celsius minimalja dhe maksimalja e ditës do të jetë deri në 13 gradë Celsius. Ky është moti për sot, miq të dashur, mot tipik vjeshtor për të kaluar edhe të informacioni që ka të bëjë që nga gjithë ata që kërkojnë letrën e njoftim dhe patent shofer deri në fund të këtij muaji, s'ka letrën e njoftim me patent shofer, bëhet e ditur për qytetarët e Kosovës që po përballen me vështirësi për t'u pajisur me dokumente personale. Ata janë të detyruar që për shkak të mungesës së materialeve të shtyjnë terminet e tyre nëpër ambasadat e ndryshme. Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sfesli ka thënë se në fund të këtij muaji qytetarët do të mund të pajisen me patent shofer dhe letrën e njoftim. Pra këto dy elemente nuk i kemi, por do kaluar edhe të një lajm tjetër që është Lumir Abdixhiku, që sot ka përkujtuar Gjemail Mustafën në 22 vjetorin e vrasjes së tij. Kryetari i LDK-s Abdixhiku thot se Mustafa mbetet figura njeriu të modest, të qetë e fjalë pak. Përmes një postimi në Facebook, i pari LDK-s thot se vrasja ti në hyrjet e banesës ishte të rënditje e madhe jo vetëm për familjen dhe rrethin e bashkëpunëtorëve, por për mbar vendin sa po i dal nga lufta. Me 23 nëntor të vitit 2000, u shua mizorisht nga jeta Gjemail Mustafa, njëri ndër kolosët e televizijës politike të viteve 90-ta. Vrasja ti në hyrjet e banesës ishte të rënditje e madhe jo vetëm për familjen dhe rrethin e bashkëpunëtorëve, por edhe për mbar vendin e sa po dal nga lufta. Vrasja Gjemail Mustafës ishte goditje e ndaj vlerave më të larta të kombit dhe të vetë demokracisë për cilën ai nuk u ndal se punuaj gjatë gjithë jetës. E ndërkaqë një përkujtim edhe një lutje për shpirtin e Gjemail Mustafës e komellone personalisht që ajte prejet në qëtësin e ti ashtu si që ka qenë njëri modernisuar, njëri edukuar, njëri respektuar, pra ndjes pashtë dhe zoti e me shiroft figurën
dhe trupin e Gjemail Mustafes, njëri me vlera në lidhën demokratike të Kosovës. Dhe për këtë arsye, ka qenë LDK-ja partia të cilën e ka ndashur të gjithë, sepse nuk ka qenë parti mbi interesa të grupacionëm në kohën kur Euriste, Ibrahim Rugova, Gjemail Mustafa, Femija Gani dhe njerës të devotshëm, të cilët do të beten gjatë dhe kujtesën e njerësve, të cilët edhe kanë kaluar në rrugtimin e njëjtë të problematikave që i kemi pasur, duke i përjashtuar ata që kanë bërë pjesë të parët. E ne do të ndalimi të pyetja kryesore për sot që e kemi edhe reagimin e Skender Hysenit, ati që i humbi çanta, që më të vërtet e ka bërë një krahasim i cili duhet të diskutohet sot me ju miqtë të dashur, ku ai ka krahasuar Vjosa Osmanin, presidentin e Kosovës, me Miloševićin. Kështu pra me fjalë të ashpra i ka reaguar edhe ministri i jashtëm Donika Gërvalla, ish ministri të LDK Skënder Hyseni, pas deklaratave që ky i fundit bëri duke krahasuar presidentin Osmani me Slobodan Milošević. Ja fytyra e vërtetë e personazheve më të gërditshme të historisë së re të Kosovës, atyre që vodhën e plasketën, e mashtruan, e futën e ulpa kry Kosovën. Skender Hyseni dhe plot të tjerë, jo vetëm që e quan LDK në 10%, por çdo ditë kujdesen që ta mbajnë të fundosur, e sa për Kosovën e kanë treguar me kohë se sa vlerë ka për ta. Zotit marrov Skender Hyseni për këto fjalë të pafalshme ka shkruar Donika Gërvalla. Skender Hyseni e quan pra dhe e krahason presidentin Osmani me diktatorin, me shovenistin, me atë që ka vrap, përdhunu, masakru, dhe ka humbur shumë e shumë shqiptar në luftën e fundit të ndodhur në 98-99 me Slobodan Milošević. Po cili është mendimi juaj? Dhe ku e ka vendi një figurë si e Skender Hysenit që e ka të lashe shqiptarin e Kosovës dhe nuk e ka të lashe serbin që masakroi, përdhunoi dhe fundosi edhe shpresat për ta marrë veten shumë njerëz të cilat i preku pra krimi i Serbis dhe i Slobodan Miloševićit? Sa është ky krahasim i denjë? Sa është ky krahasim që duhet ta gjykojmë? Sa është ky krahasim real apo jo real? Dhe si e komentoni ju krahasimin që i bëri Skender Hyseni, ish ministër i punëve të brendshme në Kosovë, figurës së presidentes Vjosa Osmani, e cila tërë mundin e tij politik e dha në LDK, apo ndo dhe kundërta, si del nga LDK, atër, se cili pas ka qenë pra i njëjtë figurë me ndonjën nga ata që bën masakra në Kosovë, apo atë qenë kanë të veshura partit politike dhe LDK-ja, si kurse në këtë rast me njerëz, me individ që janë të krasushën me Slobodan Miloševićin, si kur Vjosa Osmani që u krasua me figurën e krye kriminelit Milošević nga Skender Hyseni, bashkëpunëtori i saj shumë vjeçar. Sa jemi real, sa jemi njerëz që dojmë njëri tjetrin, dhe pse ne nuk gjejmë dikën tjetër për ta goditur, po i gjejmë njerëzit tanë që përfaqësojnë institucione dhe kanë dhënë djerë se mund të njëjtën parti së bashku, cila është e vërteta mbi këtë, juve ju mbetet që nga ky moment t'ja nisni edhe me i jap komentet e juaja. Por para se të shkojmë të Vjosa Osmani, dua shkoj të mashtrimet e që ju bën konsumatorëve nga Interex që ndodhë në Korisht e Prizrenit, pa që sigurisht ju ndash mërë një mashtrim, ndash mëse mërë një, ku e kemi pra një mashtrim nga Interex që vendos shmimet e zbritje në raftë, ndërsa produkti paguhet me shmimin e lartë nga konsumatori. Ne nuk jemi për të gjykuar, asë për të bërë gjytësin, asë nuk jemi ata të cilët duhet të mirëmi me shumë, sepse janë organet tjera, është gjytësori, është prokuria për të hetuar, e ndërkas neve në mbetet vetëm të ju të regojmë se qka ka ndohë, sepse kjo është misionin. Dhe ju nëse keni pare, ju pagun e me shmim shtrajt, shmimin e lirë, nuk është kja të lashe, po për derisa çmimi është për shembull me zbritje 0.69 dhe paguhet 1.45 apo 1.05, nuk po e shoh mirë. Atëherë, pse nuk është paguar në kac 0.69 po 1.05? Kjo është dilema. Pse s'po habiten për më na jap çmimet e ulta të produkteve që ata i servojnë dhe i konsiderojnë si
për produktin e lirin, po për në apin shmimin e shtrajt. Kjo është logjika. Po për këto letatën, dikush tjetër. Edhe këtë gabim njërzor, nëse ka dikush që e ka bo, edhe për këto du të më japë, do më dhonë përgjithësi kompania. Alo, përshëndetje. Po këta punëtorve, mishë të dashur, këto kompani, buken si lojnë qep me hangër, e le mo me ilonë më gabun shmime. Mirë se edhe kujtë i themi. Alo, alo. Përshëndetje, shukri patrioti, si e? Patriotit dje nuk jallat lidhë, jenë flakën, ka dalë që akun tema shumë me nxitë, shumë me venë, shumë karakteristike, shumë e mire. Sët, kemi kalim të dhe këve, si kemi tjallat fjallë një më tjene, bashkë. Po për që temë, s'kam qka foli, nuk o herë e parë, nuk o vështë të kështë në dërësin që ka thonë për Vjosa Asmanin, Milošević. Aje, Sami Lushtaku ka thonë, ma farë të du edhe i besoj shkaut, Beogradës e Albinit. Po mështë i vargojone njerëzit e për dëkës, që bashkëpunojnë me Serbi. Dhe të ma thot një telefonu, që tash me me në më bjetë dhe të thot që nuk e ka shukërët kësiri me venë. Shukërë, do me komentu, pa, a kemi na të lashe me Serbin, apo kemi të lashe si shqiptarë me vetë shqiptarët që ata kanë punu se bashku, kanë kontribu, kanë vanë maksimumin e tyre, për shambull për LDK, dhe, apo i bje që këta me dërëtet, tashtit dalin, ndrojnë parti, duhet me kalzu për një një tjetrin se me kanë kasohet që këtë rast këndër Hyseni që ka sëmë presidentën e vendit Vjosa Osmanin me Miloševićin. Po nëse do t'ishtë kështu, a do të panoj një gjuhë t'il nga një zyrtar i cili ka qenë pra edhe në krahun e Ibrahim Rugoves. Pra një Skender Hysen që unë biçantën. Po, Lohan, tashë të në këtë pyqje. Kjo, adin qka, kjo neve shumë përna kushtan që nuk jem kompakt, që nuk jem bashkëmum. Une vesh një, për ta thamë një të vërtit, kërë unë ka pasohën muë, Zilfia Demi, 3 ora, 4 ora, nuk e di sa kom nejtë me to, këna hunger, këna pije, faleminderit. Po, ajo, dalim të pytja, mos ta komento këto pje, se dim, do më vëzëm e Zulfin është. Po, qitone për du më të adhon që të përgjegje. Edhe tash unë i thash, thash të lashet me Serbi, tha kur, thash këna me pas të lashet me Serbi, që ishbe ja, kur, tha e kem Amerikin, të lashet kem, tha me anmikun e mrenshëm. E, përgjegja e jeme, tash ti po thu, unë për bëj një krasime, për të thëm një të vërtet, të lashet i kem me anmiku në mrenshëm. Po, adin qka, une për këtë temës do të kisha folë, po, gjem ka me të marak për teme nëse bën edhe 2 minuta, se 1 minutë, shkoj. Hajde! Qëre, tash t'i pyti t'ja bëjshë se cili telefonus për në gjarjen, për dërpremi, që su mërë në vesh kur gjonë në Bruxelles, Albini dhe Vushqiqi. Edhe tash, e kina bona mëse për me nëmna, apo, që ashtu ke thonë, regullë. Tash një telefonu kërja bu në pytin, thaja kështu, si vlerësan takimin e Albinit me Vuqicin, kështu, ka nuk u murën vesh, tha, Albini, tha, ka shku, tha, e ka nisa mas pari, pe fillimit prapë, pse? Sepse, tha, kur, tha, nuk ka të regu, qka do me folë, qka do me kërku, a i tha, mas pari, tha, ka qëndash me kërku, e, kërkim falje, njohje, da shpërblimin, Thimin e eshnave, njohje, Luard, o Luard, bota bre i kanë dëgju gazetart e Kosovës, se edhe një minutë zë të bëjk. I kanë dëgju gazetart e Kosovës, kër i kanë dalë Albinit për para, zëtëni, kryeministë, për herë parë do të shkesh me Vuqicin, qka do të bisedoj, qka do të kërkojsh. Janisi, tha, këmë e kërku e tha, kërkim falje, eshtra, damshërblimin, njohje, e ndërhyni një gazetare. Tha, Po nëse nuk në një, thë të lutëm, thë gazetarë, thë unë thë po ti nëmre që a këmë kërkuet. Po ja, ja, qitu, thë, nëse nuk në një, për mos në një, thë, Vuqicin, thë dhe nëse njëmi. Qëka ndodhi, masa një, jo me fjallë, po me vepra, Albini se njëhi, nuk për një Republikën e Serbisë. Shembull, gjitha parti që kanë qenë pushtet, gjitha parti që kanë dialogu me Borko Stefanovićin, me Ivica Dačićin, me Aleksandar Vučićin, as një që kanë kërkue këto kërkesa që i ka bo Albini. Shemull, oshte vërteta, Robert Cooper ka thonë, unë e sa kom qenë dërmjësus, ku është ta s'ka bo që tërbishet vesh përndome në Kosovës? Edhe njerë, po thomë kështu, Albini me vepra,
nuk e njohti Serbien. Ato tiketat, Serbia, në gjithë automjet jam loj i vetëmi Albin, edhe kjo është shej, është marrë në këtë televizion me rajt, me thonë, s'ka kërkue, s'ka tregue, ka tregue, po ajë që është anti-shqiptar, ajë që se fletë vërtetën, po vishme na i marrë minutat, vishme na i marrë minutat, jo mua, ani brune pëse s'kom folë gjë, hajde, pa din sa telefonuji që ka vizionarizm, që ka dhetarizm, edhe e kishë folë vërtetën, e jo ajë pëjmi henit me rajt, me thonë kështu e ka, hej, unë apë ju për shëndeti. Shumë shuki për opinionin një ditë të mbarë për ju dhorej që të nga një sa me bukur. Ishim me shukri dhe të kocerin e përshëndesim, e ne do të kalojmë pa unë bërko të komentimi. Zotit Maroft Skender Hyseni i thot e bia e Jusuf Gërvales, Donika Gërvala, për fjalet e paturshme të cilat i ka thënë pra zotri Hyseni për Vjosa Osmanin që ka krasuar me Slobodan Milošević. Sa ju i besoni ti krasimi dhe cili është reagimi juaj? Tu është logika e pyetjes për ta marrë përgjigjen tuaj. Mirë se erdhe. Mirëdita Mohamed Mohamed Ruçi nga komuna Skënderajs. Mirë se erdhe Mohamed, si e sot? Mirë, falënderit, mirë, ju si një apullonin. Jo, nga pak. Mohamed, cili është opinioni juaj për këtë deklaratë të Skënder Hysenit? A është dëm për Kosovën që të ketë deklarata në mes të njerëzve, partnerve, të cilët kanë bunuar se bashku, edhe nuk e pas kanë banjohet vetën dhe njën i tjetërin aty ku kanë bunu, po onë pas ka qëndasht me undata, me u bo njën i president, tjetëri me me të shpia, tani me nga tregunja me Skënder Hyseni e krahasimin e Osmanit me Milošević. Kjo është punë shumë e ulët, që presidentja ose organet kompetentet me presidentës, me bon në gjykat me paracit ankes edhe mu përgjith për këto një lose, këto fyri që në të fyri shumë të mëdhaja në presidentim janë dhe nga Skënder Hyseni që ka qenë edhe minister një kohë edhe është në krysi të LDK-s, kështu që për mu është një turp që besoj edhe për këtë tërë popullin shqiptar është turp kjo fjallë me krasu me Milošević-in që e kretë bota e din Milošević-in ka ka bunë dhe kush ka qenë. Po, pa kemi edhe një deklarim dhe reagim për Kurtin që thot Hyseni, për arritin e qëllimeve të veta, Kurti nuk zgjell mjet. Madje edhe nëse kjo në kupton që duhet të vdes dikush. Pra kështu thot Skënder Hyseni, pse ndohë kjo? Etja për pushtet, jenë su me komoditet të kenë pushtet. Karikat, butat, mira, dhe këta pushtetin e kanë konsideru si privilegj, e jo si përgjëtësi me sa përshihet. Këto i natët politike të nga shqiptarët kanë qenë gjithë një, po duhet me lanë dhe t'jemi të bashkum, se në këtë kohë animiku në kemi pas gjithë, po e kemi shumë agresiv në këtë moment. Kështu që duhet mu bashku të gjithë me presidentin, me qeverin, me gjitha organet edhe me te i kaluë problemet me gjithë shtetë të bashkurat Amerikës. Kështu ma mërë media. Fandej shumë kërë telefonatën, një kidashtu një ditë mërë. Fandej, që përshëndesh, do të mjërë. Tung, tung, ishim me Mohamed Toruqin. Kjo është mendimi ti dhe ne do të presim edhe të tjera e të tjera informacione. Por gjithësësi edhe telefonata. Alo, përshëndetje, marret koftë Skënder Hyseni, i thotë Donika Gërvala, pas krasimit të Vjosa Osmanit rrëth qëndrimeve që ka të njëta me Milošević. Ajajajajajaj, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje edhe për juve, Hyzerin nga Austria zë të lartë. Hyzer, si e sot? Mi e fajmëdetje ndrimin paradite, të ju ndëgju juve ka paskuhe. Sa po kom mundësi, sa po kom kuha. Si e ke ti mendimin për deklarimet e Osmanit që ish ministri jashtëm, Skënder Hyseni, pra tha diçka për Vjosa Osmanin, e krasaj me qëndrime si kurse të Milošević-it, ku aja thot se edhe Milošević-it quan të këtë botën armisht të Serbis, atër kur bota neve në ndimon të dhe atër quanin këtë botën, këtë bota janë armisht,
të Serbisë, edhe Vjosa Osmani, djetë ta se këtë bote e në armisë të Kosovës, dhe për e mbajnë anën Serbisë, po kja nuk është e vërtet fare u shpre Hyseni. Ej, nuk është e vërtet që ka thonë presidentja. Qërë këto të na kretë intervjisën kërë e për nëzirën i kontest një fjollë që nuk i konvene kërkuj. Une jëmë shamë së qytetori thjeshtë i Kosovës, une jëmë edhe në gjuën e ashpër Skënder Hysenit, po ashtu edhe të ministrës punëve të jashme, se bëllë ka bëjë bërlëk, kjo e ka bëllë dyjerë bërlëk ma shumë. Vetëm një, presidentja Kosovës është e këtë Kosovës, nuk është e listës Guxha, asë kje aja ka dërzuë listën Guxha, është presidentja Kosovës. Dhe më onë, kjo bëllë ka bëllë skandal, Skënder Hyseni veç kjo e ka bëllë dyjerë ma shumë. Se Skënder Hyseni, logaritës i qytetarë, i thjeshtë i Kosovës. Ndërsa, kjo logaritës sot është në pushtetë. Dëmon, këto, si pas mendimin tim, e gjykoj, kur thojnë 80% gjykojnë bashëm ministrën e jashme, e ma pak e dënë e ato, ajo është qytetori thjeshtë. Ajo nështë, unë e kom drejtë që tashtë me sho e me bo që ka duhe, si qytetori thjeshtë, por nuk angazhojnë me post politikë. Kjo postin politik... Kush është qytetari i thjesht? Skënder Hyseni. Skënder Hyseni që ka morë pare pej buxhetit shtetit si njëri i veshur në mpetku dhe pushtetit. Njëri i thjesht. E ka morë? Kure ka morë? Ashtu e morë sët? Na po flosëm për ditën e djeshme që ka fullë. Po si qytetari i thjesht do më dhonë një njëri që ka bo pjesë në gjdo për ju në institucionit Kosovës, që ofshën ato paralele kur kanë qënë të Kosovës në daj atyre të Serbis në kone i Ibrahim Rugovës. Do më dhonë njëri i thjesht, një njëri që ka bashkëpunuar, kanë punuar në gusht me Vjosa Osmanin për LDK. Po mirë, qëre vetëm një atë ashtë i flohë, arrimi shtremë të flohësëm drejtë. Atëherë ma bashkëpunëture ka qenë Vjosa me Skënder Hysenin, e me partinë e LDK-s se Donika Gërvolla. Ju lutna. Pa te për i bje, Hyser, se 53-40% që e dojnë Vjosa Osmanin dhe kanë votuar, ata po qenë kanë të njëjtë si kur se Milošević. A e ka prekur Sedrën, Sedrën e njerëzve që janë adhurus të platformës politike të cilën ka shfaqur Vjosa Osmani, që kanë votuar. Po vetëm një, në vetëm të mirë me në vesh. Këtu dhe më thonë, une nuk për përkoj, pse ka fulë Skënder Hyseni. E jam e dënoj këtë, dhe mund këtë skandale ka po. Po edhe nuk e folja s'ka, edhe këtë skandale në kohë, dy fisht. Se qërët e na gjithë mund, këtë në herë për shambull, ma shumë u dënua, hakmora se që që bjenë në gjak, ha? Po, ma shumë shtisi si dorasi. Po, si dorasi, aja fakt dhe mund, kjo kënë dojë, kjo dhe unë hakmorje. Kjo dhe mund e ka, dhe mund atër e ka fyje, nuk e ka fyje vetëm Skënder Hyseni, për e ka fyje këtë partin. Aja ka fyje presidenten. Asë një unë s'pi përkohet, dyja t'i denoj. Si mund t'a përtypim krahasimin, mu për m'interesën krahasimi, unë nuk t'a justifikoj nëse ka bo pun t'keqe Vjosa Osmani, po si mund t'a përtypim dhe t'a përbim krahasimin me Milošević? Pse kja gju e poshtër, që atë qëmë ju ka tutë Miloševićit Skënder Hyseni, që i krahasem shqiptartë dhe mund t'i krahasem me Miloševićin? Qëre, por neve Miloševići ko me metë, gjithë mërë ka sapi Balkanit. Po. A për poplin sërbë, Miloševići u konë herojë. Për poplin sërbë. A për neve u konë të mund ka sapë. Neve në ka gjitha ishë Jugoslavin ka bo masakra. Ndërsa për poplin sërbë, poplin sërbë nuk e dënën se ka sapë. Na po flasëm për të ma. Na e dënëjme të mund skandalin Miloševićit. Po që kërë Gërvolla ashtë që eshët e babes të inë, si Gërvollet nuk ka leju me të më kënë, a fësë kënë më varrës. Ceremoni? President, qërë, vetëm një, presidentin, ishë presidentin Hashim Thaqin, e qëhujnë antikomptare, e qëhujnë tëna, dhe mund, për ato e polje ka me full gjithë shka. Po, krejt me jemi të morë vesh këtë pjesë, unë e jam duke e kërkuar mendimin e krasimit me Milošević, kja, po mba përshtypje, pse zën vend Milošević, figura më të mërshme për shqiptarët që ka ndodhur me gjenocid, me dhunë, me masakra, me përdhunime, me trumbur, pse i del nga goja një ish pushtetari dhe krasën dikën tjetër? Si pas mendimi tim, pse ka krasu e, se kjo për janë njësën këta sukur Serbia me krejtë këndër Evropës, janë njësën që ka qushin, një nuk ishushin porrel, po varrel, janë njësën me vilë, vënerë me vilë për krejtë bashkësin tërkëmtare. Por shemë dhe bashkësin tërkëmtare.
presidenti më i mirë është në shteti kur e ruë popullin e vet. E largo pe luftave, e largo pe konflikteve, këta po duhen me shtin konflikt për pjesën veriore. Çu po di ide sot. Nat mendim, mendimi jam, në çat kuptim e ka pas, që na nuk duhet më gërshëtuar me bashkinë ndërkombëtare, por na duhet me bashkëpunuar se nuk jemi nat zot që i dalim vetë zot. S'kemi pushtet, ju lutna, na kemi Serbia po thirrët kushtetutën e Serbisë, apo thirrën kushtetutën e Kosovës. Atër dy kushtetutën e në këtu në ndeshje. Pa, mirë. Pa na hik neve, vesh një, pa na hik neve për kushtetutën e Serbisë, na këtë e kemi për shemëll e kurthujem pa na njofë Serbia. Pa na njofë Serbia, s'pa të gjë, as NATO, as bashkësia Evropiane, për të Bruxelles më nuk për në gjë njëve si shtetë. Bisedime për në gjë. Evropa 25 shtetë e në kanë gjë, për njëve bashkësia Evropiane nuk në gjë. Si shtetë. E atë na duhet me bo vepra, por me, e na nuk kemi nevojë me hup meç, po me fitue meç. Po. Në çfarë se Borrelli ta aprin këmishën edhe bash. Unal bebe? Po. Pa. Pa pa pa. Alo, përshëndetje. Kushërin përshëndetje se u blokua Viberi prej linja u të shumë ta edhe me telefon kështu po e marim, dej sa të intervenoj regjia ty. Si e sot kushërin? Ne jemi shumë bukur dhe jemi duke komentuar një situat e cila nuk është edhe aqe mirë kur vihet në mendjen tonë figura Slobodan Milošević dhe krahasohet presidenti Osmani me të nga Skender Hyseni, ish bashkëpunëtor i Vjosa Osmanit dhe një i veshur në mpetkun e pushtetit shumë kohë në Kosovë. Edhe para lufte, edhe pas lufte. Cili është mendimi juaj? Skender Hyseni, pëse së dalë që pas ko ka qenë Milošević në fuqi, bërë me di tonë që kushtë Hyseni, që si të shpi uni i Miloševićit, E shumë tjerë, pa në mencion aty, unë nuk di që pëse shteti janë, që gjerë bikurte dhe ministre dhe kërtarë të krejtë, nuk i bojnë që ta si shpifin e rajnë, si turpash, një me shtim bërë pej aty ku ashtë, në shpet vetë kohë ku ashtë, në gjë me marë, e me shku me shtim e njëherë, ku ka vendin e qifti ati, a jemi në dytë, e qifti hasderit, e sa ademi, e sa kësi, turpash pëdalin këtu, ku bimani të rrena, këtu fjallë, qështu jam marë, krasike, këtanë lehaj për dhe kë, e me Skanderin një qëtëtore tjeshtë, një hajnë me qëndës që ka hukë në për flukëhape, në për adrumat balonav. Jënë metë pa ato qënda. Së kanë që me bomo. Se në këtë kohë, kur ne kemi shumë vështërsi, edhe në dialog, në ka këthy shpinën edhe Europa, pse dalin nga vetë shqiptaret, a jemi vetë na fatkecia e vendit tonë, kombit tonë. A jemi na njerëzit që na nuk e dojmë këtë vend dhe nuk e dojmë njën i tjetrin. Dhe ne për hirë të Kosovës ne nuk duhet të gjemë gjutë të tilë që t'ja rikujtojmë të gjithë atyre që kam pësuar nga kërë kriminelli Slobodan Milošević në luftën e fundit. Për shka të më thonë këto shfaqet gjakpirësa, kem njerëz në Kosovë, shfaqet shqiptarë gjakpirësa, zemrën e bërlogit, e shpirtën e prisht, e gjakën e shkive, shumë kem Kosovëna. Kjo është inati, kjo është krejt, karrik është mungi, se mësu me miljarda, një zhduk për marë, mos ka. Ne jemi, gjithë mund ne kem fitur luften me arme, e kemi hupë në tavolinë se s'kem ditë. Pse dalin shpehunat qonë? Për parën s'kem ditë ku përshkojnë shpehunat, ta shpërshinë e përmes televizionin, përshinë e përmes ekranit, si juristat, si katonaj, si kretë që shakë përfolin, s'për vjen tërpë. Popële janë është njeri i nacionë, jemi të prisht për zemrën, gjak i prisht, dhe ku dhe më shku, a i qikti ati Hysenit, e qipti që ti hazirit, e qipti ademit, e qipti e ati lëshkusën parlament, e plëtë plëtë ganimete ja. Eksizjensh nuk duhet milion para televizionit edhe shumë, televizionit duhet më mbyllë, sa marë shpecilion kësi, njësh me hapë gojnë, kuajs ko ka përkushti për hazirin, një që të dojë tjeshtë, ma si ko ka, pëse pra hapë gojnë e foli e hapën atë punë në përkret, lame në përkret e misionja, pëse për formën e për temën ati ma si s'ka përkushin, një që të dojë tjeshtë i seni, që që vjen të tërpë. Këtu duhet sa ma shpet më funksionu ligjëmi e këta,
sa ma shpet, sa duhet me herë këta shpiona, si në kësi, si në lësi, si kajon, si në televizor, si folin, si sanësh, marre për ne. Për shkam nuk ka faj, se shkam e një këtë intervista, këtë faqet zezë dhe folim, sa ka repertu, thanë, visë që ka folim, Ramushi, septe në Serbi, tërpë për ne. Pa. Pas ke paliftu, na, nuk ti përshka pas paliftu, vishë për me edhe madhe. Pa, Kushërin, edhe Donika Gërvala i ka reaguar Skender Hysenit, ku i ka thënë Zotit Maroft. Pa, Donika Gërvala e njësë, Donika Gërvala në që ka parti, që ka Hyseni me parti në vetë, e kanë zhagë, e kanë qitë jashtë. Që ta jo, nuk e matë mirë, pa mirë pa. Vjosa Asmoni, mos pakon Vjosa Asmoni ata as kurse ata s'kishim rrit për kam rrit, pas Ibrahim Rogovs. Po Ibrahim Rogova më se bojm me në dyt emnin e Ibrahim Rogovs se s'kalon kur kam rapa. Çiftin e këtij, Skënderit, e çiftin e Hazirit, e çiftin e Doçësit, që si njësh, mos ama kes panë, and there ai çush ka i tjetri, se është kënun No, stream, dur mas maçaj. Po, nëse mos t'i japim emra Kushërin, falënderit shumë. Jo, do t'i japim emra, po këta duhet sa më shpejt më kërkos, pa më herë që ta. Jo, njerëzit kanë të drejtën me lënë mendimin e tij. Mos më marr pyetje asnjë gazetar, asnjë intervistë, mos më lënë për televizor, s'ka po. Ata mos më lënë për derë modal këta muhës, po më mbyll në për burzë sa më shpejt. Sot të moshme, mos ta hupim Kosovën sot derë gjak i madh, me kësi pranësh e me kësi të shitun, çka jon njerëz ta për vete që shon. Falej shumë Kushërin, një ditë të mbar për ty dhe Zajën, një ditë të mbar për çdo shqiptar. Miru ta kofshin. Falendes Kushërin shumë ty dhe gjithë familjen tuaj, respekt. Falej shumë, edhe të përshëndes shumë ty dhe Zajën. Tungtung, ishim me Kushërinën time me Zizën, pra nuk kanë të ndalur linjat, u bloku me Viber, në kompjutera, me krejt, po ne do të shkojmë, të ja u shfaqim të tërën që ka ndodhi, dhe pse erdhi Skënder Hyseni deri tek ky mendim. Pra është pas përfundimit të takimit me Bruksel, në mes Kosovës dhe Serbisë, kryeministri i vendit Kurti, gishtin e drejtën nga përfaqësuesi BE-s Josef Borrell, për cilin tha se hoqi dorën nga marrëveshja marsit e vitit 2023. Pas tira gëllë presidenti Vjos Osmani, e cila e quajti qasin e Borrellit si të një anshme. I me një eshëm për këto deklarime të Osmanit dhe ish ministrit të jashtëm, pra që kemi këtu edhe tem Skënder Hyseni, po i përngjajnë thot me ato të Enver Hoxhës e Slobodan Miloševićit. E o Miloševićit që quajnë të këtë botën armisë të Serbisë, atër kur bota neve në të dimante, dhe ata quajnë këtë bota e në armisë të Serbisë. Edhe Vjos Osmani, djetë tha se këtë bota e në armisë të Kosovës dhe po janë bajnë anën Serbisë. Po kja nuk është e vërtet farë u shprej seni. E pranimin e kërkesës së SBA për shtyrje 48 orësh të vendimit të Gjobitës për targa, Hyseni është si ja pozitiv, por se do të sjell pasoja për Kurtin. Mënyra qysh është të rejsh, të rëgohet me se mirë se Albin Kurti nuk ka konsistencë politike që mban as dy dit e jo dy muaj. Kja është politikë shkatrimtare dhe të ashtetutje, unë ju siguroj që Albin Kurti nuk do të merë sërëzësh as kush në botë ka shtuar Skënder Hyseni. Pra e quan dhe ka sënë me Enver Hoxhën dhe me Slobodan Milošević, Skënder Hyseni, presidenten Vjosa Osmani. Donika Gërvala i thëtë marrë të koftë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Lohen, për Ligo Stavin e Alizuz dhe Gjësër e Shikus të Istogët në Gjëmëtën Gërlica nga Gjermania. Në Gjëmëtën mirë se e dhe si e sot? Mirë se gjejnë dhe rumë mirë, janë ka zhumë i prekupum, mjerë eshtu ne kam thonë lartë dhe për e thamë prapë, njerës të thjesht që nuk e din fjallën antikomtari kuptoj, po njerës që i thujnë vetit arsimtare dhe del para mikrofonit e drilët, edhe për krasit e ti që janë me librez të spesit, ata ondër e kanë fjallën antikomtar, se antikomtar është kundër interesat shtetit, vjedhës, hajnis dhe gjitha matrapas, zlëkët që i thujnë. Pra ndaj, une nuk mujë me akthyja të fjallë antikomtar. Saj përket asoj, pse Donika Gërvala nuk e kalon gardën komtare të për gjatë rivarimit të eshtrat të Gërvalës, është pikrish ta njerës. Dhe prapë edhe sot kohën e lirë deklarojnë nuk jenë pëndu. Janë këta njerës që nuk e kalon gardën ceremoniale për vërimin e presidentit Rugova, po falë në atë kohë ka qenë kryeministri Ramush Haradini që e knohet edhe në kongë shëpëkësi që o flavdi. Pe kresh për këta nuk e ka leju Donika Gërvala, Lord.
Pesoj që jam i qartë për këtë. Unë kurrë nuk du me thonë më shumë se sa du me thonë që e kemi një president të zonjen. Po dal jashtë natyrës të një udhëheci të programit, po pasi që unë jam qytetar i kësaj Kosove, unë e kom përcjell presidentin kur ka qenë në Istok shumë herë live, kom paguar edhe faturat e mëdha gjatë transmetimit. Dhe kur unë nuk kam kërkuar as nga lista Guzo, as nga Lëvizja Vendosje, as një kompenzim. Sepse unë në fund të fundit kam pas besim që është një presidente e cila gjithë platformën e saj politike do të zbërthej dhe do të zbatoj për kokën e qytetarit kosovar. Dhe kjo është arsyeja pse unë e kom përcjell. Unë nuk i ndjeku pas njerëzit që janë hajdut, matrapaz që kanë ditë me shkatërru Kosovën. Unë i përcjell vetëm ata njerëz që kanë besim të plot që ata janë krahas dhe mesin e qytetarëve. Dhe kështu e kanë bërë presidenti Vjosa Osmani. Po del një Skënder Hysen dhe bashkëpunëtori i saj i ngushtë, cilët kanë dhënë djersh për Lidhjen Demokratike të Kosovës, dhe u pas ka qenë dashur që Vjosa Osmani të dalë në një subjekt tjetër politik për të argumentuar atë se ajo duhet të krahasohet me presidentin, krye kriminalin, ish diktatorin Slobodan Milošević, nga një Skënder Hysen, kjo atë lënë të befasuar se çfarë situatë jemi duke krijuar ne vetë shqiptarët për Kosovën tonë dhe për të armën tonë. Dhe cili është qëndrimi juaj? Po, lartë. Ndëgjoha me vëmendje, më lejo edhe unët me vëmendje do të mundona. Por më pak se 3 vite u hoqë ministrinë e prenshme, 3 qeverisë të kanibolit Isa Mustafa, 3% që të Skënder Hyseni, të me hënë nga 2014 dhe 2017, dyshimi i tij rreth aktivitetit dhe vitet e fundit si u dhesh, u karakterizuar me dështimit e tij në Interpol. Pastaj, tenderi 220 milion që e implikoi Hysenin 3 vitet, Skënder Hyseni, ministri punët drejshëm, u përqedh me skandalet. Një ndërta është tenderi 10 milionësh euro, ky tender i negociuar për prodhimin e pasaporta e letër njëftime e paten shoferi, peshon afër 20 milion euro dhe e hedh dyshimi se dikush është ka përfituar miliona euro për punën që nuk ekzistoj. Atë që ka bërë Skënder Hysen në ky shtet në shtetin e Kosovës i kushtoj 7.498.000 euro, për 5 vite kozgjatë kontratës. Do me honë, Skënder Hyseni i ka metën, e ka me dhe shënimet këto mundja dëgoj, këta janë konë publikume, të thotë publikisht janë të publikuar në Insider, pastaj kontrata e pasaportave 6.630.896 për kozgjatë 3 vjetë. Nuk është që e dyta, zgjatje 5 vjetë dhe kushton hiqë më pak se 19.817.750 euro. Eftoj prokurorinë e shtetit po institucionet të Kosovës që tërsat mirë dhe të i fynë presidentën Dardone Vjosa Osmani të arrestohet ky njeri. Dhe nga njëherë flasë une, a ka regulatori media për dikan non, për dikan njerë. Për kënë keni fjallin që duhet të arrestohet? Skënder Hyseni. Skënder Hyseni, pse duhet të arrestohet Skënder Hyseni? A i ndëgjove? Apo dhe shkrimi? Urna? E o njerë, pse duhet të arrestohet Skënder Hyseni? A i ndëgjove, ati ju kanë dalë hajnia, prandaj e fynë presidentën Dardone të pamposhtër Vjosa Osmani. Për gjatë të arrestohet për gjërat që i ka bonë. Të arrestohet se si hupi qonta në Bruxelles, të arrestohet me dullën po Malo Sërbski që jokon, të arrestohet për gjitha maleverzimet që i ka bon Bruxelles, edhe të gjitha këto shkrimet që i thash dhe publikimet janë të publikuar në Insider, prandaj besoj që qeveria e shtetit të Kosovës pas vetingit duhet të arrestohet për këto miliona euro. Këto është esenca që hajnave ju kanë nalë parët. Hajnave, antikomtarve, dalavergjive, hafive, këta nuk gjithën me mjetë, këta janë 9%, këtu i kemi disa Stanko, Miladin Popovica, Igora e do tjerë i kemi, por nuk mundet institucionet e zgjedhura me votën e popullit, institucionet si që është kryeministri Albin Kurti, po ashtu shikoni se
këta ma shumë e mbrojnë Sërbin, të thuhet në kohë, unë mendoj të më, duke ditur partijë shqiptore, ose familjen shqiptore që janë, tani më thuhet mu duhet bashkim dhe unitet. Për çfarë, ky nuk është qytetari thjesht, ky është ene struktura të LDK-s, ky ka heq poste e poste, pra ndaj duhet të arrestohet për këto gjëra përfitimit. Kjo është esenca, jo vetëm këti, të gjithë këta që janë qartër, duke uluruar në për mediat e tujarve, mediat tujarve për 10 tem që klikohen, këta fynë, ata nuk ka fynë presidentin, e ka fynë nonën dhe nonat e gjithë dëshmorëve të Kosovës, se Vjosa Osmani është e zgjedhura e popullit dhe ajnë me këtë e ka fynë gjithë nonat. E njëta gjithë si që natë kuaj pa që Jablanovici e Gërcira, mirë po kërë të fynë një presidentin sila në gjëndët e dëshmorë dhe mbrojti pavarësinë e Kosovës, Turpi ka emra, kështu që Skender Hyseni është antikomptar bashkë me këta Miladinat e këta që Dragonat e Slavishat e Buzholat e Buzhovishat e të gjithë këta Edvin Kristash Palacë që është pristi këture gjërave. Pra ndaj këta janë njerës, le të më thojnë se shpesher po fyën e po fyën i dëgjus, kontribus. Istogu Chanel është zëri i vërtetës, ata që kanë guzimin dinë dhe përbalën këtu e nuk i shkrujnë me emnat të shtazve, kofshve dhe se kofsh janë që ashtu fynë integritetin e dëgjuzve me vlera, po këtu është të tenta se të fyësh presidentet Osmani është që ke fyë gjithë nonat e dëshmorve, gjithë nonat e grave të dhunura, gjithë nonat e 1434 fëmije, a është kjo fyrje e rëndë, se kështu unë e shë që ajë Skënderi Syni i ka fyrë gjithë nonat, jo vetëm Vjosa Osmanit, ta krahasosh me një kryekriminelin, kjo dhe bashkëpunëtorët e ti që raportojnë të Bozhidar Spasici dhe të Bija Sërbe me oligarët e mediat kopër në Kosovë, jo gjithë që i kanë nga 3400 hektarë edhe nuk e lejojnë e mbyllin zërin e qytetarëve, ja që i Stogu Chanel, Paldar Mehmetës, Ardita Mehmetë është një zonjë furqësëm që shtë zilpia ku mund të shprejmi. Dhe këtu është esenca pëse është tjërzhurëm. E njëta gjohë që ndrënë edhe me Borelin, ma shumë sëlmohet Kryeministri Kurti, sa Boreli. Boreli dje se ka qenë i përshinë në skandalin 300.000 euro në atë kohë, pastaj 30.000 euro, pastaj shqitjen e aksionarve dhe ishë bashkërë të sëdit me 10.000 diska akcija me 9.380 euro, kështu që kjo është të senca se Boreli nuk është bashkimi evropian. Vetëm Skender Hyseni duhet nga të regon takime që ka pos me Grenelin, në kohën e Abdullahotit, pastaj me Ashim Thoshi që ka pon Bruxelles, dhe nga të regoj si hupi qonda. E këtu mund të parajgjikojnë dhe me hëndë të gjusit, e jo të plasim, të stosh është qytetarit, jo më ka pos pozitat nërda. Po të kështë e shtetë një gjurë, është krimi me fakte, është duhet t'ja vdërgoj si do një publikone, që është i publikun, po ju e pjo duket nuk është interesant, po interesant duhet mi afqit shkrimin këture njerëzve i publikur në Insider, është për këta si ka bo, si kishtë e minagjuar Lidhja Demokratike, Ministria Punës Presë, dëshime që rëndojnë në skandaritin. Reagimi i Doni Kagëralës. Jaftyra e vërtet atyre që vallën e plasketën e mashtrua në futën e ullë pa kryë Kosovën. Skënderi Hyseni dhe plotët tjerë jo vetëm që quen LDK 90%, por çdo ditë kujdesen që ta mbajnë të fundosur, ka shkruar aja, Zotit Marrov Skënder Hyseni për këto fjalë të pafalshme. Ka përfunduar shkrimin e saj në Facebook Donika Gervalla, ministrja e punëve të jashtme, dhe kryetarja e listës Guzzo. Po, sigurisht, jo e dini që Skënder Hyseni është përgjegjës dhe përdosjen grande të u krugova i implikuar në aferën e vizave. Edhe kjo nuk është qaruar. Do më honë, Donika Gervalla e ka honë dame që i ka shkaktu ki pushtetar, që tasht e rëndojnë akuzat e ronda, po falë ati avokati që e ka Isa Mustafa, është i njëri se, po të ishte shtetë një gjorë, këtë duhet të jetohet për gjitha këtë këshpërdrime që i ka bose
nuk janë pare e vogël dëmtimi i pasaportave dhe domthonë aferën e vizave që ishte në 2019, pastaj 2016 edhe shumë gjëra tjera të Skënderbeut. Prandaj Donika Gërvalla mirë ka thonë që Zoti e marrov. Unë për veti të kisha emnin Skënder, e përshëndes Skënder Mërinjin me mikun ton, e kisha bosh shqiptar nga sot se vërtet Skënder me pra, nuk përpon me këtë duk. Edhe kemi lajmin e fundit që Kurti ka jap sinjale që ajme nuk do të takohet me Vučićin veç për targat. Kryeministri vendit tha se është zërën e gatishmëri të shkojnë në Bruxelles për të takuar sërish me presidentin serb Aleksandar Vučić, por në mbledhjen sot me treqërisë Kurti të regoj se çfarë teme diskutimi do të merrte sërish atë ultim pra. Por unë jam zhdarë, thot, i gashëm për marrëveshje finale, por jo me për targat me Vučić. Shumë mirë ka thonë atë nga vetë fakti se po mënojnë të kështë interpretohet, ja Albinin Afrisi me Amerikët, i pove ato në bëmirin dhe me në krashtisim kokullur u këthyën ka shtetit dhe bashkuar të Amerikës dhe i thanë, nuk mundës një të bësh këtu, ti kritikojsh dhe të shpijës dhe të dush neve. Atëherë shko mirë në vesh ju si opozit për kranë institucionin tuaj, zotin e shpijës, andaj hajtë një këtu. Të gjitha takimet e aranjuar, është një të gjithë së kur të aranjuash takime me deputet kërës. E kemi kërës, edhe një reagim të Faton Pecit, të ministrit të bujqësis. Skendo, akordojë mirë harmonikën se të janë përzi sëndet, analogia e cili do njëri në Kosovë me kasapin Milošević, është krim, le me me të parë në shtetit, mos u përpish të marginalizimin e personal të aprojektosht në një polemik me presidentin e shtetit, ndoshta ke makte presidenciale nga shëgërtleku i me hërshëm i e kuptuashme. Si përkthyes konsekutiv, ishte dash të keni mbar mendjen të freskët, Miloševiqi është kriminal lufte. Pra, ky ngjajshëm reagimin si kurtimin? Po, sigurisht të gjithë, unë përbes tisha familjari imi, ose ndukët fmi, ose bashkëshorti, unë do të dësha dalë publikisht të distancuna nga ky shkrim, edhe fshati, edhe shoqëria kulturore e harmonikistit Skënderit, duhet të distancohen dhe unë besoj që duhet ky njeri përfundimisht. Atë serioz të duket ky krahasim dhe aq i dëmshëm sa që duhet edhe farefisi të reagoj? Pa tjetër, unë eftoj popullin e Kosovës që distancohen çfarë do forme linqimit, mirë po këta t'jallëm që mas pari familja të distancohet, të distancohet rrethi, të distancohet akademik, partia akademikve, partia e hajnave mas pari, kanibali 3% që disa Mustafa të distancohet, pastaj Lubomiri të distancohet. Lumir Abdiziku. O, kërkoj falje, Lumir Abdiziku, luar së përna deformojnë edhe ne, prandaj, unë e fnita më para ti. Ajo është personalitet, fityrë publike dhe nuk mos mi shtremërë. Shumë personalitet, biznesmen i sukseshëm, 20% aksjet e shtetit Kosovës, biznisin me Shqiprim Arifin dhe atë... Ato nuk kemi ne shëshëria e biznese, nuk kemi na agjensi e biznese këtu. Ja, pas ti mund ta... Shikoni e kena e kemi Igorin që ka qenë gjitha ministrit, rotë rezerve këtë në partijë politike, e del me deklarohet që shëpje përshet. Po vjen një letër nga një shikus që më ka rrë një maheret, që thira në telefon një fashikusin, një fashqavit dëmirin, që në pas ka kritiku pak diku në përkësi radio Shporeta, apo radio Maset Hajsh Pasull, pra që në pas ka kritiku diku një njëri që është personalisht që më ka thirë në telefon dhe më ka kalëzu për hajni që ja ka po qaj përsën që e ka thirë kënë se mua në ku. Ajë do më thonë në nënkohet për të vetë më nësye që une ku me diminu pej linja më telefonike këtu. Moti, sepse së është kërkushi për mua e abdeklarim ajton. Dhe përmvjen një informacion këtu që pas ka kritiku për ty diçka e zdija zvet diçka... Vesej që më përmën, asë nuk alibon në këtë amër të këti televizioni.
Jo, se... në ndërmshojnë, antikomtar, u drëvke, beso, u drëvke, antikomtar, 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 u drëvke. Kështu që unë nuk e fy kërkonin, në qofë se lajmëruan e bëheshin me shnep, kurse kjo që shkrum, e ka mundësin, sa du paracit, nuk e thasë një fjallë. Unë këto njerës që kritikojnë, e shkrujnë letra e nuk kanë guzimin e therin për ditë aty, unë këto njerës nuk i du. Nuk e di çka kanë më e këta të paftyrë kështu, këta dalavezi, bërësmi, pojna, matrapoza, nuk e di çka për pëngën. Unë, problemi për më do këtë, është my fail diçka në idiocitë të tyre të brendshme që i kanë, apo vëndën, sepse unë më vërtet për befasohëm. Apo është një instalume që për më metë mirë me këta njerës, duhet një kalëzu këllufe, me i rajt, me i mashtru, me i vjell, edhe me i shantazhu në format dryshme, s'pë di, nuk e di, as vetë që më dëmujt me kuptu. Qa që usë që rëdit në djenja, identiteti, personaliteti, identiteti i shumë kujt? Shikoni, njeri, dëgjën e lartë, jo dhe teleshikus, njeri ma i rryër për pozitivitet, për këta, po është kryeministri Kurti, Vjosa Osmani, Donika Gërvala, pasta jeni jo. Pse jeni jo? Pse ju jeni zëri qytetarve, zëri mërgatës, ju e keni shtetet e bashkura të Amerikës, ju e keni, nuk i keni fotografit, i keni varezet e dëshmorve. Jo, për më befasan, pse aludonaj, dhe pse njerëzit mundohen për mes meje, mund përmen mu mu bo amen, a jetë u vëpdu. Unë nuk jam juve që ju bëjamen, sepse unë juve ju deklasoj. Ju me da sepse ju jini paftyr, jini maniverzonta, ranca, dalavergji. Se në të mirë mund ka firë ka nëzun për hajnit dhe keshpërdurimet që ja ka bo. Ndoshta nuk për i thëmë sot për njërë të korekcis, për ja thëmë lehen tjetër. Për a njëri më thirë mu dhe më kalëzëm për dikënd që ushe ka mashtru. Edhe del tashti se unë si api rostin, sepse s'ka që ka kalëzën të shifti tina. Ja, s'ka nevoj, atje dhe shko, se po thjerim për dit, është e drejt e gjdo kujt, me po unë ata njështë që të shkrujnë, dhe thujnë kështu kështu, dhe kom të lashin për thiraj, se kom të lashin, unë ju kom të regu o dje, kajt bërlogun, që unë e kom të regu pejtuit, e kom njët, ja vënap edhe kujshive se ju në pamet godare. Pa, Bele bërlogëm, le të bëjnë bërlogë, se fundit du të më tarëm për me bo bërlogë. Aje do vëtu? Pa, pa. Me bërlogë, du të me bo bërlogë edhe më tarë për fundimi. Lartun e prandaj ju shmoj dhe ju respektoj si televizion, kurse të gjithë atyre njerëzve, ju sugjeroj të lezojnë fjallorin e gjuhës Shqipe, fjallën antikomtar. Mirë, në zmenim, fandaj shumë, në qëtëmë, gjavit dhe mirë, Në zga bo me u përpjek e me u tesh o kolla ti, as një faqëzi dhe i paftyrë si ti që je dhe thot për këtë medium. Kjo medium i djersës, kjo medium i fuqis, i punës, i profesionalizmit, tim që e kom krijuar për 20 vite e shkollim, e jo marë këtu, dhe qiftit analfabet nuk mundet me aludu dhe me umor me këtë amen dhe me sjellës dhe mandjen, E kinë se ti po din një shka. Ale se ti s'dikur gjo. Ale ti e një këlluvzi, e një hajgazi i keq, edhe e një djali paftyr. Lart, më sumer me ata, është një fjartë. Jo, unë nuk mirë me ata. Ata mirën, sepse në nuk t'ingoj. Besëm që mu ma qojnë me dina ta. O, Lart, me mejte, da o t'hakën njën, në zhmedin gëllicën dë, Luard Mehmetin andër rëshojnë, a di pse, se nuk heshtëmi, këtu është e sinsta, këtu është ajo që ju djekë, kështu që qenë dhe të lejnë karvoni po esë, i kërkoj palje të dashër. Për shkak të korrupsisë edhe thira pa him program, thash lejmërë, nëse ki pak ftyrë, se s'ki ftyrë, unë e di se s'ka ftyrë ajti pse, maniverzën dhe manipulion këtë formë, Po i paftyri është i paftyrë dhe ngellet i paftyrë. Vaj të ikë se paftyrësia ti rëmbehet me një moment të caktuar për të atreguar atë dhe për të nga dëshmua në se kush ka qenë. Faldej shumë, tundung, në zhmedin. Pra ndaj, Luard, e pa Daut Hakos i dëshiroj shërim që dëshkonë
do të na mungon spital, mirë po besoj që do të na kthehet një njeri, një Dardan dhe Arnori pamposhtur, Mustajetin, Shabanin dhe gjithë këto motra, Zylfien që është lokomotivi, sa Shoshin, e shumë Pjetër Zujefin, Fatmirin, Nexatin, Fatmir Rexhën, Nexat Lumën, Indiren, e shumë telefonus, kurse saj përket asaj edhe një herë luart. Ne, ju gjithë të si mund të thuni, më së merni, këta njerëz, këta janë të dirigjum, edhe ajë që të, kush mendon që Istogu Çanar, vetëm edhe këta, Istogu Çanar është Istogu zëri qytetarëve, Luard Mehmeta është i Kosovës, Luard Mehmeta nuk është i partive, Luard Mehmeta nuk ka dallime për ushtarë, ushtarët i trajtojnë njëjtë, luftëtarët, po hajnat, Dalla Vergji, Matrapas, as une, as Luard Mehmeti, as pjesa më e madhe e shikuesve, nuk i donë përshëndesin Isupin, Shevçenko Tafilin, Skënder Morinën, e shumë tjerë. E gjoja më e tmeshme që i thu ti, njerëz me dy ftyra, shesin patriotizëm dhe thojnë, qeveri pedofilash e mirazezit klonuar, duhet me çdo kusht të vazhdon greva deri fund dhe vjen këtu fshat patriotizëm. Kjo është që njerëz pa fytyrë nuk i bojë. Respekt gjithmonë i nderuari Luard Mehmeta, për ju e shumë mirë të kemë të gjithë ata që përpjekën për mu. Sepse kreti një mundu më bërë, edhe më folë me mu, edhe për atë shumica, po një këmë njoftë, si këtë shiftin e këti tipit që përmana, që janë shtisa, që ajë si a do të mirë në përgullë, se është veti keqë, si a do në asati që ka folë, asë mu, asati tjetërit, sepse është një paftyrë, edhe si jelë kësi situata. Mësë përpjek një për këtë amër, edhe nëse do një me mshajtë, thërë një mu direkt. Apo më danë, mësë mund në një përmes dikuj tjetër, më bo amën përmes meje. Apo më danë, sepse kja ju ndalohet, se unë ju kalzejo për maskallat që tjera. Hitë se kom problem. O ty isha vetë, kalzej. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Luan Mehmeti. Musa e jeti, se po të dhe zbedin gëllica antikomtarë, se t'ka vlo, nuk e din, nuk është antikomtarë edhe se jetë, dhe më thonë, bashkëpëndorë me dikon tjetër, po ku se dojsh Shqiptarë një antikomtarë, edhe ku se dojsh Gjermani një antikomtarë, kur se që mëjsh ato që ka vlerë e antikomtarë, nuk e din që ka është mbytje. Antikomtarët këtu po bohen, po rriten që kuna me konë nërvodë. A ke po për duk, po rriten, po për e kalzen vetën dhe paftyrësin e tyre. E kalzen vetën, po normal, se nuk kanë kur farë rreziku pe i kërkuj se Zahiri u dek, avni skomo, për që ata valoj, se nuk ishin bo bashkështu. Musa Jeti, sa është e panushme një krasim që i bën me në Hoxhën dhe me krye kriminelin Slobodan Milošević presidentes Skender Hyseni? Duhet me urejt venin edhe kumbin ton asë shumë, sa që mi krasue një shqiptar me një anti-shqiptar, me një diktator, me një njëri qmendun, me një kasab të Balkanit, kjo është kulmi. Edhe mi krasue me një Çedomir Jovanović, me një Nenad Çanak, që me dëvërtet jënë, mas pari jënë njerëz, tana jënë sërbë, edhe nuk është mirë mi krasue me këto dy figura që i mora, si shemull, me një Vesna Peshiqe, me një Natasha Kandis, nuk është mirë mi krasue, se jo ta krasësh me kasapin e Balkanit, po kjo është kulmi, o burë, kjo është kulmi. Këto munen me bo vetëm pisat e LDK-s. Jo, mështë dramatizojmë dhe exagerojmë se në LDK ka o burat mirë, Musa. Ka shumë, po na jemi të folë për të këqit të mirë, të kërë kusht nuk i merë në gojë për të keshë. Nuk me ndaj që LDK ta njëshme e panë një figurë si kurse të Skënder Hysenit me këto reagime. Nese nuk distancohen nga kjo edhe gjitha ato që a qojnë në domë të këti veni, ja po fshin hajrin e ata. Ka që kisha mu ju thonë atyne. Kurse saj përket Donika Gërvalës që a i pas ka thonë, kur gjësi pas ka thonë që ka zduhet. Për kundrazia pas ka thonë një përshëndetje, pas qëfar edhe e meritanë. Se edhe Isa Mustafa ju kujtohet mirë,
deri sa shkon të ajo, thot, zot ju ma rrëft, thot, nëse nuk ma jep një votën. Për ato s'po fletë kërkush. E jo të ku bono me që i paska thonë, ja paska thonë bash ato që ka duhet Skender Hysenit. Po Skender Hyseni more, në zemër e ka Miloševićin, sepse ne për mes Miloševićit edhe të bomet që ja ka bo këti veni, ajo është ngritë si person. A i ka jetu e thujnë, sikune bubreku një njërë, ka jetu e në kohën e Miloševićit. A i nuk e ka përjetu e në shpinë vetë, asë në familje vetë, asë terrorin e Miloševićit. Për kundra zi ka posë favore pej atyne që e ka ndo kashatën e gojes edhe të fëmive vetë edhe ka ndërgu në Kosovë qëtu pej bashkëdhëtorëve tonë. A i ka jetu pej qëtyne, sa e është njëri parazit. Edhe për ata, a i e krahason Miloševićin se Miloševići për to koni preru. Kjo është mendimi jemë. E saj për ketë kësaj, ty në propagandave që jënë ka i bojnë, edhe mu që me thonë ka drejt, me menu edhe me folë, qëka do, nuk pajtojnë, a me këto për studio... Se në gjeti kërë kriminelin Miloševiç të helë këso paralele dhe këso krasime Musajeti, dhe ku përshkon në kjatë gjua e ish pushtetarve, ish politikanve në Kosovë, dhe qëka mund të sjellë? Pra po e ka sonje presidente, zonë, femen, nëmë, tek se fundit, aja mundet të pa qenë presidente, po është nëmë, është grua, dhe me ka su figurën e saj me qëndrimet e Miloševićit, kja me sa mduket mu është shumë, shumë e pa për tëpshme. Une e thash, qka ka përfaqësu e Slobodan Miloševići për Skender Hysenin edhe qiftat e ti? Pra ta dhe e thash, mirë po une po e thëmë këtë tjetërën, në studio televizive se quhet bën propagandë, edhe është i lirë sot e asoj dite, njëri i cili për policinë e Kosovës, e cilin e kemi në buzë zjarit aty, në klinisë zjarit, e thot që nuk kanë qizme, nuk kanë veshmafje, nuk kanë armatim, nuk kanë municion, nuk kanë ushqim. Qka me i thonë që soj o Luard Mehmeti? Qka me i thonë këti personi? Me ja prenu mendimin edhe shprejhin e lirë, jo nuk mu ja prenoj, po kjo duhet me kone denushme, kjo që duhet me kone denushme, që të qohen cët lidet e dy partive opozitare, matë maja cion edhe shkojnë në Amerikë me kërkuen njerëz për mirëzu një qeveri kur po na ka nësët rëziku pej anmikut shekullor që e kem, e ata kërkojnë për me ardhë vetë në pushtet këtu, për me mujtë me jetë bo qita koncensionet që i kanë bo, deri që tash, kjo është kulmi o Luard. Edhe me qka kanë shkue, me avion bezjet pacullet që kur njetë nuk ka mujtë me fitue, diqka pa ju ka cavirë nej subjekti tjetër politik. I ka qu me avion vetë me shpenzimet, unë e po dyshaj, që ofshaj bagu i gabun, po jo, me shpenzimet e lobit sërë. Pa, mirë, ju konsideroni që duhet me reagu edhe më fuqishëm, edhe të tjerët, edhe nga LDK për këtë deklarim, për hirë, po themi LDK për hirë që a i ka kontribuar shumë kohë aty dhe ka pas pushtet nga LDK. E më reluar të burri, po shprej na... Jo fort banalisht, po të kesit e kena në barkë, që i kemi shumë ofër, po po duhet një shtin kanalizim, një qitë mus me idhon ere. Edhe këto, jo që duhet na të gjithë krejtë shqiptarë, ta që i thët vetë shqiptarë, të këtu shmizve të parën duhet mja u putë gjuhën. Se këta jënë tënë të jetojnë që tu dhe kur kush gjakë për ta s'na lypë. Duhet me auput guhen këtune antikomtarve, këtune proserve, këtune idiotave, cilt me gjdo kusht dojnë me idhonë të shka servisë. E kje Lutfi Azirin, zyrtari nalti, lidhës demokratikët Kosovës, të duhet me idhonë të shka servisë. Deri kur, për shka me idhonë? A nuk bu bojka një mënal edhe me thonë hajtet bomi me qeveri bilen kitë pikë. Që unë nuk po thëmë në gjitha tjera të tu, po në kitë pikë duhet me konë të gjithë një. Po, jemi... Po, falenderoj shumë Musajeti për telefonatën dhe mendimin tuaj. Ju përshëndes,
ju përshëndes gjithve edhe gjithë shqiptarët e vullnetit mirë. I përshëndesim 20 të gjithë. Faleminderit shumë. Ishim me Musa Jetin nga Mitrovica për të kaluar edhe tek një linje tjetër telefonike, sepse reagimet të shumë ta kemi pasur nga krahu i Vjosa Osmanit për deklaratën e dhe krasimin e Skender Hysenit. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhe, përshëndetje. Alo? Përshëndetje? Bloku Viber, ja? Shta është kofshim? Së mund është me vore asë linjën, asë në telefon, mishtë të doshën. Shash, u bloku e sopi. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. O, mirë se e dhe bashkim, si e mërë bursët? O. Po dhe gjohëm? Bloku linjat kretë, mishtë. Ti gjohët zve që ka pëndohë. Thyrni me ramë, për thëtë regjia. Alo, përshëndetje. Alo? Merë telefonën së unë. Rikëthem me linjen pas pak për të treguar edhe një informacion i cili ka të bëj me Prindon Sadriun, bashortin e presidentes Vjosa Osmani, i cili ka reaguar rash për ndaj Skender Hysenit, nga cmurës, shkatrues i diplomacisë. Prindon Sadriu, bashkëshort i presidentes Vjosa Osmani, po e quan super skandaloz imoral ish krye diplomati Skender Hyseni, i cili si pas Sadriut, është shkatrues i shërbimit të jashtëm të Kosovës. Bashorti Osmanit e ka bërë këtë reagim pasi një natë me parë, Skender Hyseni tha se presidentja vendit po mban qëndrime si të Miloševićit. Ndërka që kja është fytyra e një super skandalozi imoral nga cmuesi e shkatrimtari të shërbimit të jashtëm të Republikës së Kosovës, ka thënë në reagimin e tij bashorti i Vjosa Osmanit, Prindon Sadriu. E ne pa humbur kohë do shkojmë edhe me një lajmë që qeveria ka nisur procedurat për blerjen e ambasadave në Kroaci, Senegal. Gërvala të regon pëse se u zgjodhen këto vende që pas pakun do t'ju siel. Alo, përshëndetje. Përshëndetje dhe për juve dhe gjithë dëgjuesit e juaj. Mirë se edhe Shaban. Mirë se u gjeta, mirë se u gjeta. Shaban, cili është mendimi juaj për reagimin dhe krahasimin e qëndrimeve të Vjosa Osmanit si kurse të Miloševićit nga Skender Hyseni. Krye ish diplomati. Po të gjohëm? Me pengesa, a mund të flasim, a mund të vazhdojnë? Po, vazhdojni, vetëm ebri përgjigjen. Shqo, këtë përgjigje unë e kësha shtri në dy rofshe, në atë rofshin psikologjik dhe në atë rofshin e përfitimeve. Mm. Alo. Po, vetëm vazhdojnë, jemi alo? Të dëgju shumë mirë. Po, në rofshin psikologjik, unë mendoj që të gjithë opozita, jo vetëm personin fjallë që e ka bo këtë skandal, po të gjithë opozita e kanë hup toron, e kanë hup, do të thotë, arsyen e të folurit edhe të veprimit, përshko që dijet fore mirë. Nuk i shkon për shtoti, asni diplomati, asni politikoni dhe asni njëri që thirët në emër të votuesve të vetë për me shu kësi fyrje dhe kësi skandale se qëfar ka bojaj. Po të ngrehet një pytje
po të ngrehet një pytje se cilat janë veprimet që e krahasojnë Vjosa Osmanin me Jack Pearson, me Satanin, me kriminelin, me ku me ditë qëfar fjallin me thonë Milošević, atëhere une jam i bindon se të gjitha ata që e fynë nuk kanë me i dhonë përgjigje edhe nuk kanë me gjithë asë një argument që e krahasojnë. Për kundrazi, Vjosa Osmani është një person shumë ingritun, një person i cili ka lënë ndoshta edhe interesat e veta personale për me shërby kombit edhe për me shërby Kosovës. E kjo e forcon për shkak të arritarave të soj, për shkak aftësive të soj, ka mund gjithkund të punon, gjithkund të organizoj jetën e vetë, e shumë ma mirë se me presidente, por e njëta është o është orientuar që ta merë këtë... Pse gjua e Skender Hysenit, ma shumë buna interesën aja që ka thonë në Skender Hysenit, pse gjua ti ka që e ashmër, pse e krason me qëndrimit të Miloševićit një presidente, një gru, një zonë, një nonë të fmive, një familjare, pse kështu, pse kja gju është mbjellur, ka që kështu? Alo. Po dëgjojmë. Alo. Une thash që këty në ju ka ikë, thash nuk, ju kanë ikë vegzat, ju kanë ikë pejt edhe këta përdorin edhe fjoza, edhe fjallë fyse, edhe e bulizojnë, edhe gjitha mënyrat, këta vetëm për me ata kokën e vetë, për me aungje reputacionin, ose për me qitë keqë Vjosa Osmanin. Kurse rofshi tjetër është, rofshi i përfitimeve që të ri partit që kanë qenë në pushtet, edhe do partit vogla ndihmaçore, njëherë u konë fjolla, njëherë zdi qëla parti u konë e drejtësi, së më do këtë esane, këtu në ju ka ikë truni për shkak se ju ka ndollë tenderat, ju ka ndollë përfitimet personale e që në atë rafsh, këta ju në forcu shumë, edhe ju në konë të rezikshme dhe ju në të rezikshme për shkak se kush ko porët botën ko, botën e krimit është fjolla, se nuk e ko asë respektin, asë ndërgjegjen, asë qëtësin shpirtërore, asë kur gjë nuk ko, po botën e krimit e kondorës për shkak se mund të financoj njerëz qëllë pinë gjak e mund bojnë edhe atentate, mund të organizojnë gjithë shka, e kjo është ajo që është e rëzikshme për shoqërinë, po unë i kësha bo thire të gjithë popullotës që të këfjelen, të distancohen nga njerës të tilë, të distancohen nga fyrjet, për shkak se një intelektuali, një njeri të mirë, nuk i bënd nder as fyrja, e as shorjet, e as balafacimet të egra, me njënë tjetë se tek e funit, onë e thras për ata shqiptarë që kanë truë mene që punë mendojnë dhe punojnë shqip, se për ata të shqiturit, ata ja kanë shqit shpirtin djollit, edhe për ata këthim bra pasko, kështu që, ne duhet më smero viktime dhe të mbrojmë bre institucionet, se presidenti është institucion, presidentja është e jonja, aja është e përfacu, denjësisht Kosovën është tu janë, ja ka ngritë reputacionin si kryeministri Albin Kurti, ashtu edhe presidentja, ashtu edhe kryetori kuvendit dhe gjithë spektri politik, tash jënë orientu për me nëzirë Kosovën nga lumi ku e kanë quë edhe ku e kanë shti Kosovët. Pa, fandejt shumë Shaban Besiri për opinionin tuaj. Një ditë mbarë për ju dhe gjithë shqiptarët atje. Tungum. Gjithë mirat. Miru ta kofshim, ishim me Shaban Besirin 3 minutë që regjia çdo linje, asë një me gjatë, sepse mos të rendojmë situatën e telefonuesve të cilët janë në numër të ma, po asë vetë nuk bëgëm që kam ju bo. Besoni se pëm vjen keqë dhe po stresona çdo herë kur po e di ka shumë linja që ka. Ado, mirë se erdhe, përshëndetje. Alo. Kush pasi? Përshëndetje Lord. Gani Mehmetaj, ku je? Si është Frankfurti, Gani? O, Frankfurti është i bukur, gati, sikur New Yorku duket. A, super. Gani, a dalim me njerë, a ki ndaj fjallë ti gjithmonë më me pak motiv? Apo do këna mirë, a keqa? Si është qëndrimit në këtë raport sot? Po, unë s'ko më faj pëse ti dukush është bukur. Unë vesh po të regoj që ka përshof. Po, që ka përshë? Po të shumë mrekulli, zdo ditë ma bukur, i kibon janë 1 milion dëgjus, audiencen e ki dominu, për një kohë ka shkurt, që ka mujtë askush me bokshtu, ti nuk folë për hajgarë, për molla, për lakna, për pazarë, për qyngësh, ato senë tjera, ti folë senë të rona temat të rjesme, tema aktuale, tema që në trend,
Edhe tema sotit është shumë e bukur. Hanez, pa morë të ndere as pe Vjos, as pe Albinit, e as pe Ilirit. Ilir, po, ti Feratit. Po, ti funksionon me forca vetanake, që shtëshën për para, edhe për këtu është lavdia jote, kërnaria jote, funksioni jote, forca jote. Letë është me funksionu, a në Kosovë të vijë në Kosovë, nëse ti morë Kosovës, po aferim është ai që jabë diçka Kosovës, edhe unë du të kryej një shambull të mirë, edhe për gjenërata treja, jo me njës biznesin ma se tja garanton kryetari i komunës në i tendera, po den, po dërme njës biznesin heret, me u përpjek, me u balas faqu, me u sfidu, besa, se cilën ko bosh i fort, dhe nuk e duron të anihojnin, hajnecin, nuk e duron ato që keç përdor, dhe kja është arsyja, pëse unë jëmë kështu? Kja është arsyja, se dhe kur e kumë njës, nuk u menu se këmë morë të ndera. E kumë njës dhe më dhonë vetëm si mision, i cili duhet të qëndroj, dhe duhet të sensibilizoj, dhe informaj qytetarin. Jo me gjetë forma për keç përdorime, hajneca kësi të vogël që janë. Ti je drejt për zrejt, je sinqert, ti tregon gjanat ashtu si që janë, ti nuk bën linqime, nuk bën përjashtime, nuk fol me një gjuhë tjetër, me mendu diçka tjetër, ti e thua ato që mendon, edhe ti e thua ato që është për interesin e opinionit popullit krejt Kosovës, ti nuk bën lakonime, ti nuk je drejt biseden, por je drejt për zrejt, për shta ki dhe lavdaten, dhe për shta ki dhe gjusht pa fund që ti pes me majtë 10 orë programin prapë se prapë s'kimi a dalë me marë të gjithë dëgjusit për shkak se ti ki përvecu dëgjusit me sielje tuja shëmbullore dhe me punën tonët pa fund. Fandejt shumë nga një dalim të pytja, si komentohet krasimi i qëndrimeve të Vjosa Osmanit nga Skënderi Hyseni si të Miloševićit? Qka është kjo pun? Asgjet i dëgjur tjetër Skënderi Hyseni të na krasoj Vjosa Osmanin në dikën e në gjeti krye kriminelin. E thanë të gjithë paraforësit që i përshëndes një zere, të gjithë pa i cek me emra, ata e se cili ma bashkë bisedu se tjetërin ma në regull është, edhe thot ato që është shumë e sakt. Këta alfabeti cirilik, alfabeti serve nuk e ka shkronin y, dhe ata sot nuk din me thonë y, po thonë u, shtu që Skënder Hyseni, ti kësha thonë Skënder Hyseni, e nëse i ka met me raku, mundet më shku me bler një shpin Kralev, edhe ajo ma mirë kishtë mi ra, sepse ajo vetë po vepron për Kraleven, edhe më kujtojt një fjali e presidentit e ndjerë se thoshtë shumë kush rrëthmeje, po ma pinë të honim shefte, ka po si piset ma hi ato din kretë Kosova. Që ky farë Skënder Hyseni paska qenë ajo që pinë cigare më shefte, edhe që ja ka qitë një njollë një gjyrë shumë të poshtër, edhe letë kesë, edhe kretë popullit, edhe kretë lajës vetë, edhe kretë familjës vetë, edhe veti personalisht. Të t'i thosht e presidentës një rrugas i alkoholizuar, i pitë, do t'kuptojt disi, mirë po t'i thot një njëri që i thot veti i kom marë pjesë në për shumë dikastere, në për disa ministri, ka qenë figurë publike, edhe t'a që një zonje që kretë Kosova përpen të për vepre nësaj, atër kjo është nonsens, kjo është një qmenti që kjo ka nevoj për psikiatri, ose duhet e tërë Kosovat ngrijet në kondë dhe ta demaskojnë, t'i thonë shkonë Kralev, ose ka kur shumë linë afer aty, edhe ta gjeni shpia aty, ka në veninaj, në Sërbi. Për shkak se nuk lejohet se në këtë shtetë federal, ku jo mune, nuk lejohet fyët presidenti publikisht as privatisht. Nuk lejohet, jë norma. Po u lejojka me u fynë këtë formë, po e lojmë, po e zojmë është të pranushme. Po si mund të gjenë në emrin e Miloševićit, kja mu pëmblen diçka jo lehat. Pra, hajde, është një publik, edhe kem të drejtet me kritiku për veprimet e gabuara, po pse do më thonë me gjetë figurën e Miloševićit, i cili ka qenë kasapi Balkanit dhe njeriu që vonë do t'i largojnë gjurmet familjet të cilët kanë qenë të prekura nga lufta që e bëri në Kosovë. Atëherë këmë me këto deklaratat është të sëmura, që nuk ka lapsas, nuk ka psikiatrë që mundet mja dalë, atëherë këtina si duket, se vetë kjo është deklaru, ne nuk pja shpikim, as nuk pja trilojmë.
Ky këtina i pas ka met me rakë se Miloševici i pas ka mytë 20-30.000 njerëz në Kosovë, e si në pas ti pas ka badash me mytë këtë Kosovën. Do ta kisha pytë për i këtujt, ku jemi në Frankfurt, zotin Skender Huso, se a ka qena i internumen i larguar në Shqipëri gjatë pushkatime dhe gjatë terrorit serbë në Kosovë. Apo nuk ka levizë fare dhe ka pi Coca-Cola në ditën drejtë. Në Kosovë për shkak se ky Coca-Cola që si mbyllë dhe im shef sa që e, tani po deklarohet vetë. Për Skender Hysenin, duhet të ngrihet 2 milion shqiptare të demaskojnë edhe publikisht, të demaskojnë edhe aty të arrestohet, si që tha kushëri i rajon, aty ku qilën duhet të arrestohet urgentisht, për shkak se ka fy institucionin e shtetit më të lartë, edhe ky duhet me argumentu, pse duhet, pse qenë ka presidentja si Miloševiqi. Nuk ka njërë në krejtë Srbijë që krahason Vjosa Osmanin, krejtë Serbë nuk e krahasojnë ashtu si që ka krahasur ky Miran i dështuar edhe nga jeta edhe fiziku i ti, kjo është një lojë gjysëm njeri, kjo të regohet dhe si gjysëm njeri. Mirë, cila duhet jenë masa që duhet mirën nga individve të tilë që luajnë me ndjenjat e gjithë shqiptarëve që kanë ekur, pra gjithë kosovarëve që kanë ekur nga regjimi Miloševićit? Cila duhet jetë fatura e politikanit dhe ish politikanit që krahason qëndrime të institucionalizve të shtetit e ti me qëndrimet e diktatorit, kryekriminelit Milošević? Një krahasimi tina është për dëshmendje këtu ku jetojnë në Gjermani, shteti këta njerëzit që janë manjak, që janë psikopatin, se murë mendor, ta i marrin e lejojnë me shëtit në për këto trenat, rreth trenat, rreth banhova që thonë ta, i kanë vendet dhe caktume, nuk i nget as polici, lata le të lasin, le të shojnë presidenti, le të bojnë karikime, figurat dëshme, lejohet për shka sa është me ka me shkrim që është i sëmur mendore dhe ati lejohet gjithë shka me folë. Po kjo le të deklarohet nësë është i sëmur mendore atëherë, duhet merën masat. Prokuroria shtetit, shoqëria civile me falë, të gjithë duhet të ngrihet një zërin edhe ta marrin këtë budala edhe ta futin burg urgentisht për shkak se nuk lejohet të fynë krejt Kosovën edhe krejt krenarinë e popullit tonë, ka din sa tortura, sa të merit i kemë përjetuna dhe ta shmetar kjo se mirë ka pas Miloševiqi, kjo është një qmendje e pa fund, qmenduri totale. Nuk të ta zati ma shumë letrasin të tjerë se kanë qka me folë, kanë për këmë me folë, kjo temë shumë e randë, shumë e vrashë, nuk i fale Skender Hysenit, a i duhet urgentisht në burg me shku edhe më smetal kur për i burgut. Fande shumë, mirë të akofshim, ishim me ganime vete nga Frankfurt i Gjermanis për të kaluar tutje edhe tek linja radhës të drejt për drejt, këtu në këtë kohë ku ora shënon 11:40 minuta të ditës e sonme të datës 23/2022. Kuj do t'i themi alo e përshëndetjen këtë kohë, regjia në si e linjën e radhës. Mirë se erdhe, përshëndetje. Përshëndetje. Kush paraqitet? Alo, përshëndetje. Nuk ka rjetë sa duhet dhe sigurisht që siguroni mirë kur ta merrni linjën, bilet të keni internet të mjaftueshëm për të komentuar dhe për të komunikuar pa pengesa në studio. Sepse çdo bisedë që sillet tu duhet jetë e kuptueshme edhe për palën tjetër dhe audiencën që na shikon e na dëgjon përmes ekranëve televizive apo edhe mjetën tjera. Alo, mirë se erdhe. Alo. Përshëndetje, kush paraqitet? Na ja zonin televizorit, lut na shumë. Në van. Alo. Po, përshëndetje, mirë se vjen. I nderuar Nuk Komuni. A, Nuk Komuni, po ku je Nuk, pe i Zvicra, po? Po, si jeni? Mirë, Nuk Komuni, mirë jemi ne, po ju si jeni? Alo. Po dëgjoj Nuk, po dëgjoj. Si kaloni? Shumë bukur, ju? Po, mirë, kemi motin e mirë, e shëshur jemi mirë, i sholla dhe këta qeveritarë që kanë kopë me seriozitet, që është jenë e Kosovës, do t'ja dalin zbashku me mishë, si në kanë një muë me orë djeri këtu, e i sholla e kemi edhe zotën në krahin dunë.
Nuë, ajde dalim të pytja, cili është mendimi juaj, rrëth asaj që i krasaj që ndrime dhe Vjosa Osmanit, president e vendit, Skënderi Seni me ato të Miloševićit. Sa është i pranushëm për shqiptarët këj krasim i këtyre që ndrime? I ndërum, Skënderi Seni nuk është njeri si nuk din. Morin Shemlin, në tishtë një njeri i pa përvoj, i falet gabimi, se e ka bon, po thojna, jo me qëllim, po ky është njeri i rezervuar, edhe ka gabu me fakte e me akte. Një, e dyta, unë e di se Albin Kurti e ka fështirë, se është të pedat, është të umor me një klik të Miloševićit, o të umor me një klik e shtjen e Kosovës për para, se ata me mishë shpirë të zemër nuk jonë për neve, se s'na kanë njuftë a Slovakia, a Shpania. Shpania me bon, Shpania i ka problemet e veta, se është uzrupon të vetë, ajo hojnë e vetë, e tashti, po thojna, presidenti Vučić është ish Miloševićit, Šešeljit, Dačićit, këta si i kanë durët me gjak deri të kra. A që të kësë i ka thonë me imyt 100 muslimon për një serb, me shta njerëz, nuk kësë na bo dialog, nuk kësë na hinë dialog. Edhe, kem dialog po akon Amerikanë prezent. Kosova nuk duhet me liju më vetën me këta Evropianë cilë bili-bili s'na kanë një si shtetë. Shka diskutohet me ta? Ta jonë traltarë të tonë. Traltarë të kumë i qëptarë. Apo më të gjoni? Po, shumë mirë në e komani, po të dëgjojmë. Ta jonë traltarë. Ta nuk jonë për neutralitetë. Ta nuk jonë për drejtësi. Morim Shemlin, se kanë morë më seriozitet këtë punën, si është problemi për të zgjidhur. Edhe po Amerikanë, kisha për propozu, mos shkojnë dialog. Kemë dialog na. Ta se kanë kërjerë të të tekniu. Ta ka duhet me në morë edhe Kosovën. Po Kosovën tjeri njësë. Po është, o konë, tokë shqiptare, s'ka shkun 6 milion e 7 shqiptare në Turqi, veç të tuj për në zonë Serbia. Kjo është dhe, ta dhe budovatin, e ta është i dojnë me na, me na lonë me bisht, me do Kosovën, që atë ju qëllimi, nuk u qëllimi të targau, ku ka në Evropë anë botë, për shambull, me pas targa, jo të ati shteti ku jeton, që 20 vite, që 20 vite ka qenë qeveria e dështume, qeverimi i rujt ka rikat e veta, jo me mbrojt shtetin tonë. Pa, e kemi edhe reagimin nga Lidhja Demokratike e Kosovës që distancohet nga Skënder Hyseni, figur pa fuqi politike, kontaminon diskursin publik. Kështu ka thënë ishtë zyrtari pra i lartë i LDK-s dhe i shtetit Skënderi Seni duke quajtur pra dhe krasuar figurën e presidentes Vjosa Osmani me qëndrimet e Milošević. Ku LDK-a ka reaguar ashpër ndaj deklaratës antarit e saj Skënderi Senit për të cilët është distancuar. Bravo! Këtë kërkova, unë. Vetëm edhe një, i kisha lutë qoftë LDK-n, qoftë PDK-n, qoftë akën ta respektojnë ligjin e Kosovës t'i bohen kurtit kra jo kundrështarë. Se kurtit është liftu për ligjë, për shtetë, për stabilitetin e Kosovës. Mas të shohen kundra se ata e mësu me imbrojt të rikat e veta, me rezervu milionat e vetë, e
ne t'i harrojnë ato sa ndë i herë. Kanë morë bëllë, jënë pasëru bëllë, ta morë një herë me seriositet qështjen e Kosovës, ne t'i lonë mo ato interese personale. Luar, falder shumë për telefonatë dhe mendimin tuaj. Ju të shiroj ditë marë e ju falenderoj e dhorë zotin si bëhet sa më para mirë. Serb e Kosovës jonë pikën e halli të i gacmu Vučići. Pa. Ata kanë me të gjithë gjyëzjerë ma u. Të i rajtë Serbia. Të i mashtru me destabilizu Kosovën. Atërë, fande shumë, mi këtë ashtu një ditë të mbarë për ju. Gjithë të mirat e kalofshet mirë. Ishim pra më nuk komandin nga Zvicra edhe pam deklarimin edhe reagimin e lidhjes demokratike të Kosovës, ku është distancuar pra nga deklarata e Skënder Hysenit. Figur pa fuqi politike kontaminon diskursin publik. Kja është edhe arsyja e këti reagimi. Nuk kemi atje, zoti Harebov, nale këto se do të trisht altoja bo një diqka për të galuar të ndonjë linje tjetër që mund të kemi në këto ko në një format tjetër të inkuadrimit. Sepse, me vërtet është tepër e vështirë edhe me këto telefonatat e cilat janë vazhdimisht dhe problematik për ti marë. As rjetë me zamduket, as faqja zez në këtë vend që qiftat e Skënder Hysenit e kam pru në këtë gjendje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Luar Zilfi, janë nga Zvicra. Mirë se edhe Zilfi, edhe për ju bëj thire, ma se komarë në Zvicër, kush ka pare, blema një laptop mirë. Për linja telefonike. Për zataj, bënu dikush frajer ose frajeric e blema një laptop te për shpejt për linja telefonike. Se bashkë në qafë më të morë, këtë jimë bloku. Hajde, Zilfi, mirë se edhe, si e? Luar, ne këtë e kemi identifikuan, andaj dhe dola në balë të aksionit për moderimin pak për ripërtrirjen e teknikës, se kur ke fillu të i para 4 viteve, ka qenë një teknikë shumë e thjeshtë, dhe isto guqarnën që tash janë zjeru audienca, kapacitetet, andaj edhe ka nevoj pak për një freskimin e teknikës, nuk e kemi morë në bashkëpalit dhe kita aksione, adin? Andaj edhe ishtoj mishtë, isto guqarnën të cëllët kam dëshirë dhe e dojnë dhe ndëgjojnë, me të vërtet isto guqarnën, në të hapin pak zemrën, edhe pak kuletën, ka pak të shpërndojnë barën, se zbonët nomi. Ja, jetë po, dhe më thonë, e nëjës një sen del tjetëri, për shambull që, a blokot laptopi, se u vjetru, odhaj, këtë, jo që u vjetru, sepse nuk është shumë kohë, 3-4 vjetë, po janë konsumu, dhe më thonë, nga, ku me ditë, nga ngarkesa, ku me ditë, dhe të thotë, menjerë në drosha. Po edhe po vjetruat, luartë, po vjetruat teknika tash, këta pithojnë ajnë vega, adin, dhe më thonë, një përdorim, nuk ka më reperaturë, se ashtu po edhe kerri, po dhe thonë, ashtu një përdorim, a po dhe thonë, një... edhe po të rritë, rrëdhe me kalimin e kohës, po të dofëson dhe... Ka pengesa, në pishohet me që dhalë në tjerë, dhe smarë dhe shumë, po nevoja është mase e nevojshme për me rifresku pak teknikën atyre. Hajde, fandej, gjithë, të kemi kontribu. I kisha aftu edhe njëherë, në falin, do shta pete proj luartë, po unë jam balë të aksionit, ja që atë është metë Bajroki, edhe nuk përdu me lishu Bajrokin, duke i lutën, mishte i thogu qanin, dhe të gjithë shikusit që kush ka mundësi të kontribuoj pak në rifreskimin e teknikës, kështu që mës kemi pengesa dhe luardi mës ketë pengesa në emitimin e programit. Fandej shumë, Zulfi, dalim me një herë tani më të tema. Luard, unë ma po, më nërti kumë shenu në qatë, se sot i kumë folën 100 euro për istohë kënë qanën për bajnë publike, për këtë gjonë dhe për seriositetin e mediumit. Ja që seriositeti i mediumit në shqyqojnë figurët edhe më të lartë atë shtetit, që Vjosa Osmani, cëlla nga përcjelë, istohë kënë qanën dhe për korekësin, vetëm se për korekësin tonë,
dhe për medium, seriozitetin e mediumit dhe të bunduzherit mediatik. Falendejt, falendejt për të bjenë shumë bre, edhe biletën ma ki kry, edhe më mprit, edhe, o falendejt shumë, të jam mirë njës, o Zulfi, shokuim. Po... Une, shiko, Luard, ne këtu e jemi mishru dhe jemi lëzru dhe jemi familiarizu me istonë Gunçanin veç për një arsye, veç për koreksis mediale, pansis mediale, nuk po du me mamoj gjagin, kërkujne. Ta ngrit një zërin e qytetarit, folje qytetarit, në dëgjohet zëri e qytetarit. Kjo është me rëndësi, që kjo është demokracia, qeverit shkojnë e vinë. Pa. Fandejt shumë pejte, e përmëzirë punë, besarë shpëmëzime, po që së si... Ne do t'jemi... Ja u thesha për mirë që t'juve, misë të dashtën, që jeni pranë meje. Nevojt, ne... kam, s'kam që më bomo, isha lanin vjo se Albini, e ma se pëm kapin se një anë, pas ja thonë, ja pashari në zdi qka e di se je me vjosën. Kur vëtu se kam vallajn, kur vëtu se kam veç nuk e kam nërmen, mi thonë punë së mirë kesh. E ju që i konsiderani për përfitime politikanet, unë nuk i konsideraj ashtu. Unë i konsideraj si përfitus të gjithë në mënyrë të barabartë këtë popullin, jo në personalisht. Sepse më dash më majtë zhagë e une, edhe me i përkra ata që kam pare, më t'i isha bo paradi. E ose isha arë anë i ty më shkru këtu, hish, asë me folë me mu, për i thëm një anë i që më paska kapë, a je përkra si vjosa Osmanit. Po atë janë shpicë, Luard, shpicë edhe keqë bërës. Unë nuk e di, nështë dhe jam gabim, është një tendencë, një grupë i njerëzve, që e kanë pa dhe puvinë këto pendotin edhe qatin, për nëndzisin edhe neve, vinë fyjnë dhe shpifin, ne nuk me fyjmë kërkanë. Unë nuk e fyjë kërkanë. Unë thamë mendimin tim, për në kohë se fyjnë dikush, më spritë se do t'ja japë një lule. Po, falendej shumë, danim të pytja, Zulfi, a i përgatit për mbrëmjen? A i përgatit për mbrëmjen atje? Po, Luard, ju më përgatitën, po baj përpjekje sa më shumë të informoj njerëzit, sidomos ata që janë Zvicër për shkak të afërsisë, po dhe Gjermaninë që dhe rreth kufinit nuk e kemi largë, do të bojmë e kemi bojë publike në adresën dhe vend takimin, si që këmë thonën edhe herën e kalume, e këmë bojë takimin këto në Zvicërën qendrore, për arsye se edhin i djenë si mjedis edhe kërkuj si djenë aqë largë për pik takimin. Ata që vinë nga Syri, ata që vinë nga Bazeli, ata që vinë nga Berna, Lucerna, Olteni, Araua, që... Po, po të gjohëm? Jo, gjithë që nga gati kryesore Zvicërës. Po, hajde dalim të pytja asë dhe. Jo, vesh më... Posta që nishtë edhe e ka premtua jo një dhurat e cëllën e kishtet bon në dërgesën dhe sot arriti. E përshëndes nga zemra Nadije Bajramin. Respekt pa pun për Nadije Bajramin. I përshëndesim këtë mi shtanë të Istogu Channel, i përshëndes zonjat që unë i kam sikur motrat mijat që i konsideroj si bukurin e plakishin ato si tezën e modhe. Edhe këtë motrat tjera që i kam për zamer, besoni nuk dim ju doa pej motrat mijat dhe familjës time. Qashtë mira që jeni? Besomni. Të përshëndet edhe Bukurije, Plakishin, Liliona, Hoxhën, Indira, Abdul Hoxhën, këtë ka dhe kjeshe, thët. I përshëndesim. A dalim të pytja? Dalim luar të pytja. Shka mund të nëzirëm? Ngute me pak ti kushtojmë kësaj se une mështë jam aranjimin, jam duke e bo takimit, pritjen dhe gjithë. Luar, adin, sa më shumë t'i informojmë. A, atër pra, ma se është dëshira jote, atër rrimë tu të informimi pra. Të informimi pak rrimë, këtu që ta shfaqmi edhe njerë në ekran, ja sot njeni në kishtë shrujtën se e kërkoj adresën, ta publikojmë sa më shumë, se ndështë njerëzit nuk janë t'informojmë, ndështë nuk janë t'informojmë ta që janë në përsiti kush, këtu që t'i informojmë i sa më shumë, për ju do t'a shfaqmi me ko adresën dhe vend takimin. Une për ju thamë kështu, ora të premtën, ora njëmëri në aeroplani, do me thonë dikun ka një gjysë, zbret Luardi dhe takomi në aeroportin e Cyrit. Andaj e kumbon kohë për ata që takohen dhe nuk kanë kohë me orë të premten. Ne do të bojmë Luardi një ndales e dingta të Movenpik. Në vendos Movenpik në autoban, është një vend shumë i mirë mu takohen atëve, edhe është jashtë qytetit, kështu që nuk kryojmi
Atë pengesa për parkingin edhe takimin, kush do ndikun që aty do të bojmë një ndales dhe do të kyqemi pak live në shtë si të mëngojshe edhe adin me atë kongën e Sinan Vasolin me Jarana në për autobana. Jemi aty në bërsh. Pe aty do të thrasin më Sinan Vasolin, të bojmë një laf, ti dhëmë që jaro me Jarana në për autobana e me Zvistrona. E me Shqiptar... E me viza B, e bësa orgilin me thire, ka një kong viza B, viza C, qka e kaja? Nuk e di, Luan, vetëm se ashtu mëron nënd me Jarana në për autobana. Andaj, të gjith ata të cilët kanë dëshirë mu taku unë, do të bojmë aty një ndales, kush mundet me ardhën jemi në Byrën Los, dikun rreth orës 2 e gjysë, 14, 14 e 30. Në Byrën Los? Në Byrën Los? Byrën Los, po është një mëven pikë, thoi një hotel, aty shqitore ka... Mirë, atë e fandesh shumë për gjithë nga për gjithë. Mishtë të Uguqanil dhe mishtë të Luar me Metaj. Ajde fandesh shumë që respektoni, vlerësoni, dhe ashtu edhe në kam gjithësin që t'ju njën nga ofër, nështë kur t'ju njët tonëve nga ofër, jëmë pak majqetë edhe në program. Kështu s'ju njën për mdoket se s'pun këshur njështë. Jo, Luar, ti e ki për krajen, audiencën e ki gjithë pranë, kurse e bona dhe një dit një krasim. Shkon një këtyr një aqese si i kundrështojnë populata në për televizionën të sëllë shpitin dhe paguen kërë dikë nga kush. Luar, kalëm të tema. Pa. Tash, e bona informimin. Luar, unë e si peshof këtu, si pelezoj gjendjen, Luar, këta kanë rojnë në depresionit cena, opozita. Ha? Edhe e kanë hupën balonsin. Këta kanë shkarje logike, Luar. Të krasohet presidentja me Slobodan Miloševićin, nga një zyrtare dhe mirë tha i parapolësi që nuk ashtë a i pa përvoj dhe qa që i pa dishën. Ne adin që jasë ka kur ta shkolle. Adin e dina këtë, po qa që ka dije, mirë me mend, ku ka shku logika. Luar, edhe do të teki një sendë. E së nda ka kalu në harres. Freedom House, Hashim Thaqin dhe Ramush Aredinin i ka shpallën pengus të demokracisë dhe të lidhën me krimin e organizum. Thesari shtetit të Amerikan e ka shpallën Radoqiqin edhe listë të sërbës kanë listë zezë. Këta janë shokë që i kanë bëshkëpënu me ta. Që kjo është ka i godet këta, jo une. Të keqët, të këshijet e... Dëbërat të këshia që i kanë bohën ata, që kjo është ka i të nërën ata. Jo në, faj i betë fajtësia të ndish vetën fajtëtor, do të thotë shumë, është një ngarkes shumë e modhe. Nuk u thonën, Luar dhe rastisht, se shuplaka poplët është ma e rëndë se toka. Nuk u thonë nga populli rasisht, kur të ajope, e këtë një avga dhonë, populli shuplakën, që ta shtar pu këthizdi në për studio televizive, se Vjosa Osmoni ka në përbarazoj ka me Slobodan Miloševićin. Ej, mere me mendë, shmenduria ku ka shku në ardë, nuk pu kanë, edhe në ta di që ta krejtë, se presidentja Vjosa Osmoni, i ka thytë të gjitha rekordët e votës, 850.000 vota e kanë qitën. Ja kanë qitë në popli, edhe rjedhimisht, kur sa fynë presidentën, e fynë edhe 350.000 votisë, edhe ma shumë të cëllët mësmi pas bjedhën votat, që e këmë thonën, gjithanë, se këta i kanë gjithë votat. A bardet e dakën me ato përmendi, po duhet me a përmendi, gjithdoherë, se ne kanë gjithën vullnetin tonë. Ma? Luar, duke më këtësh me a bjedhë votat të sovronit, se mu në valla po kam qefë më konë presidentë. Apo bu kam telefone, nuk shko në shtonë. Ne kemi liftu dhe kemi punu për që këtë demokraci, që qytetari të shprej vullnetin e vetë, të jope verdiktin e vetë, popde ka dhonë verdiktin e vetë, që që ka dhonë në paraktimve për tjetë, për Rogovën, për Hashimin, për Gjapinin, për ku e di une, për krejti kemi dhonë në verdiktin, që këtë populli ka votu, edhe ata, vështë nuk i ka votu, më bojë të hajna. Popli nuk i ka votu, nuk ka popli vaj dhe u banë në të hojna. Ne nuk i kemi shtimu bo hojna. Popli nuk i ka thonë Shkobjell. Popli nuk i ka thonë bashkëpunë me Lisën Sërbska. Popli nuk i ka thonë shkoti bjerë mardeshët qia.
Ja që ku në kanë furë, ku në kanë furë në qartë kakë, si thonë popullore, fjalla popullore, të dikont me një qizme. Mardeshit të tërët, pikrisht që ta është pugoditë të Kosova. Pre qarqeve, luarda dhe në qarqe diplomatike dhe shtetërore, nuk i kemi bashkrejt miqë. Ka shtetet të cëllët punojnë dita natë për me pengu Kosovën. Ja që edhe dulë ftyra e vërtet e Borrelit dhe Lajqakut. Po, Albin Kurti është qartë strateg dhe larpant, sa që i qitin matë pozicion. Jo, jo, tha, nuk u mardha une për targa, ku mardha tha për mardheshen finale, që kështë e tjene në fati derin mars, apo? Jo, për këta nuk po bisetojmi, nuk po bisetojmë ditën e mirë. A për targa t'i këshyrmi, na? Një shtetë sovrani të li ka drejta të ashtri lishmërin dhe sovranitetin e vetë. Të gjithë kretë bashkësia ndërkomtare, edhe Amerikanët e kanë përgajten. Amerika, Amerika, Amerika. A të halil ma to është i për në ndreshka neve me Amerikën. Dhe thonë cëllmonoj për në ndreshka neve me Amerikën, a? Që tha hojna që shkëshin me shifën Kosovën a gjenë në Washington. Ta nuk ja harrojni, unë e kur përmendën edhe qërëve herë, trauma jeme. Kur njëtë nuk ka me harru, deri sa të dhesë, kure ka nërdu, kur ti një, a ishte puqin për demokratin, puqin për vullnetin, puqin për lirin e poplit, puqin për vullnetin e poplit që e kanë bëhen ata. Me qeverin kujslingit të Abdullahotin, të cëdhët shkur në shqitën interesin atje, ja po shkojmi atje mërdeshje finole, po pojmë në atje, kjo Adriati Kelbendi e këta zagartë të Beogradit e të Novisadit, ja që 13 miliard, ja që këtu zhen, shkun atje bajshin propaganda të tipit këtiren, Ridvan Berishës, atje në për të cëdhët u paguashin edhe zhvatëshin bugjetin pabëgjeshëm, kurse po Popli ka met i zëmët dhe duke gojën hapën, duke i pritën se ata qka do të bojnështë që shpeshesin Kosovën. Që kjo në problemi, Luarë, nuk mundëm i më kështonë, për atë edhe u që u krejti ma dhe i vogën, për t'i urzu dhe për t'i shporë dhe në ta. Këta kurë më këta, këta kejtë në burë duhet mi quen, duhet prokuroria dhe projë. Pa, mirë. Për shfaqen, për kesh përdorimet, për krejtë, na nuk i kemi shtimu po hajnë, Luarë. Unë nuk i këmë thonë kur kuj më bëhajnë, asë një popël nuk e ka votu një lider për më bëhajna. Thonë, pse për në thoni? Pa jo, mos e për dogët, bre. Qa kemi në Kosovë, blanë? Qa kemi? Kemi mafinë tërtimore, nuk kemi arsim, nuk kemi shëndëti, nuk kemi siguri. Nuk kemi pensionin, për lishojnë vendin, për natyrisht në lishojnë, për 20 vetë ja kështë një ekonomin për toke, ja kështë një fabrikët, ja ke morë pronët, ja ke morë tokat, e ke morën monopolin e fitimit, gjithkon. Fabrikat të cëllët të gjithë i kanë këta hojna, i kanë korruptua dhe i kanë përditu për beti. Që kjo është problemi, nuk personalisht, nuk kam asë gjohë me kërkan, asë me një, kur gjozëm ka bu? Asë nuk kërkoj kur farë për favori, asë punë, asë kur gjënë, kur gjënë së kërkojmë. Dhe është të shbillojnë që avdhen të ndojmë stabilitetin, hojnët jashtë. Fandesh shumë, fandesh shumë, jo, i tha të gjithë, tha, dhe nuk dërpre e va se ti e ki bezdimet në dërpre, dhe gjithë se si, fandesh shumë. E kisha përshëndet, ne e gjenësh, basën Daoti sëllin, nuk është mirë me shëndet, Musa Ajetin, të gjithë, Skender Morinën, Isuf Thaqit, Luanin e kam ata Lëshkomonin, dhe që anti sot për përbyllin me Luan Krasnishin, të sëllin e kam shumë Lëshkomë. Shumë, fandet, isa shoshin, a përshëndetin isa shoshin, po, fandet shumë, ishim pra me, më lau dora. Unë që duhe e këm 70% funksionale, mi shte dojnë, prej aksidentit. Ako ma t'i vujt pasojat e cilat, se cili mund t'i përjetoj, por sa ma shumë kujdes të keni, me makina është ma mira, runo dhe përshtatjë në kushte atmosferike. Mos dilni pa pajisje dimerore, sepse policia Kosovës ka dal edhe në kontrolat të detajuara që ti keni gomat e dimrit dhe pajisje tjera për cilëse. Andaj të keni kujdes gjatë vëzitjes, sepse vetëm një sekund e ndryshon rrjedhën e çdo gjëje në jetën e familjarve dhe njerëzve që ju duan.
Andaj, shumë kujdes me makina. E ne, 900 letra për për 1 ore 14 minuta, 50 minuta. 900 letra, 600 vet, 700, 800, 900, pa. Televizioni i kombëtarve, patriotëve i shqiptarve. Mos të harrojmë edhe njerë mbi të dashur, sepse ne do të jemi edhe me shoqatën humanitare me Dvezja në Vallis me datën 26, pra ditë shtunë në mbrëmje nga ora 19. I ftuar Luar Bemetaj i Stogu Channel. Aty do të takohemi jo me shumë mërgimtar tjerë. E përshëndes edhe Zeqir Feta i cili është afër aty. Dhe me la përshtypjen që do të vi aty. Dhe përshëndes Zenel Ezirin dhe gjithë stafin e shoqatës humanitare me Dvezja, shoqatë fantastike me bërd dhe që ndihmon e përkra edhe në Lugin, edhe në Kosovë. Po aja që është rëndësishme, gjithdoherë është afër patriotëve, kombëtarve, me organizime që ju kujtojnë se janë shqiptarë, aty ku nuk bëhet asimilimi, por ruhet edhe gjuha shqipe, krahas asaj gjermane apo zvicerane. Pra ju lumt gjithë atyne që punojnë për kombë, për gjithë shqiptarin përgjithsisht. A do të kemi edhe një lajm interesant, e po ata me herët, që dua ta shkepus në këtë moment, që e kemi edhe qeverin që i ka ndarë 287.000 euro për delegatet e deklaratës kushtetuese të dy korriku të vitit 1990. Pikrisht në mbledhjen e rregullt të qeverisë së Kosovës, sot janë ndarë 287.000 euro për delegatet e dikurshëm të kuvendit të Kosovës, të cilët me dy korrik të vitit 90 miratuan deklaratën kushtetuese. Kemi linjën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Kush paraqitet? Ganin Ikçi. Ganin Ikçi, mirë se erdhe. Si je, Gani? O, që mirë, po kaloj, mirë, po si jeni ju? Ne jemi shumë bukur, Gani, me ju. Çdo herë jemi mirë. Faleminderit. Unë... Okej. Gani, cili është mendimi juaj? Po? Fal. Cili është mendimi juaj për krahasimin e qëndrimeve të Vjosa Osmanit nga ish ministri Skënder Huseni të ngjashme me Slobodan Milošević? Unë me të vërtetë pra me dëgjova këtë lajm, shumë lajm i keq, kjo nuk ka të bëjë për Vjosa Osmanin, po ka për presidencën. Presidentja përfaqëson një popull 2 milionë, do më thoni ka bëhë 2 milionë si kriminel. Kjo është me të vërtet rigoroze, është për të dënuar dhe për të gjykuar, kështu që do ta merë Skënder Hyseni dënimin e meritum. Unë po tisha në pozit presidencës ose Talbin Kurtit ose si masë ligjeve të Kosovës, të më thyrit të vrashta në këtë mënyrën, se të duke ditë që ka do Milošević e Serbia në përgjësi, në popullin e pafajshëm, do të duhet thatë, në këtë rast, Kosovën, kjo është merë edhe turp i Skënder Hysenit. Unë të isha në vend Skënder Hysenit të epra një deklaratë të këtilë, të epë pesën e Zotit që mrena 24 orëve kisha lëshu Kosovën dhe nuk kisha dokë ma aty. Spoditit e që ka me thonë, veç është një deklaratë shumë skandalioze, një politikanit ka qeni një institucionet Kosovës duke parë strategjin e Serbisë, kurse të gjithë, sikur kryeministi serb, sikur presidenti serb, sikur të gjithë ata që janë në pozita në Serbi, shtetë dërtimit ose në shtetë, të gjithë janë kriminal të ish Miloševićit. Kështu që e të Skënder Hyseni të folë këtë fjalë, shumë rëndë, ku e të shkon jo vetëm presidentin personalisht, po presidentja është një president e poplit të më thonë, ajë Skënder Hyseni ka dhoni deklarat 2 milion shqiptar i ka konsiderua si kriminela. Po, gjithësësi, e kemi edhe reagimin e LDK-s, ku thonë që është figur pafëshi politike kontaminën diskursin publik. Pra, LDK-a ka reaguar ashtë për ndaj deklaratës e antarit e saj Skënder Hysenit, për të cilit është distancuar. Kjo është shumë e qëllume, unë veç e kumprit këtë distancim së pari për LDK-s, duke ditur se Skënder Hyseni vjen po
kësaj partie, unë ta them historikën e pak Skënder Hyseni, gjithmonë Ibrahim Rugova i ndjerë, si që përmenin i para folës. Pa? I juaj që kene mision, është shumë e sakt, ajo. Shumë e sakt, Skënder Hyseni ka qenë i përkthys, ka ditë gjuhë në anglesë në lemin se gjithmonë Ibrahim Rugova i ndjerë, i ka marrë me profesion njerëzit, pa mërë pasyur se qëfar bindjeve, qëfar karakterit, po nuk është qutë Skënder Hyseni se unë veç një gjerë për ta thëmë, edhe kjo është shumë e sakt, kur e ka martu djalin se është mik me vajzin Ashim Thaqit, vlaut Ashim Thaqit e ka për djalin. Jo. E ka te ish ministrit të financave që ka qenë ai i gjati Ahmet Shala, pra vajzën Ahmet Shala se ka për djalin. Unë kërkoj falë nështë që... Jo, të regojene, vajzën Ahmet Shala e ka për djalin. Me se ka misi me PDK. O shumë tha që ne me PDK. Kështu që unë nuk është ata syrsh me... Ta shqyrsh me që shteti ose qeveria ose dikush t'i ngret për akta akuzë, që kjo është akta akuzë edhe krejt poplit edhe presidenca nuk ka keq, edhe automatikisht Skënder Hyseni të arrestuat edhe të deklarohet se qa ka dash me thonë ato ose të të banë kërkim falje publike. Kjo është shumë rëgjesë se me të vërtet kujonime këtë lajmë, une nuk e se një vetën kur më angusht, ati në qysh mërët me kanë, po, apet një thane kur thuhet që kush me e keq e akti poplit shqiptar, vetë shqiptarit. Fandej shumë gani Niqi, fandej shumë je i mregullushëm gani, fandej shumë. Farim djerë dhe bete, kalë bukur dhe përshëndes të gjithë shikusit, po se qërish ty është një mision shumë i që dhuëm edhe gjithë kush i shprej prangat pa kështë kuptime, pa kjo është një gjansë që Kosova, edhe falimin dhejt që jetu në bashku. Fandej shumë, hadi ju presim gani Niqi, fandej për zvistre, tumë dhumë ju të kofshim. Ishim me Ganin Iqin, e ndërkat që ne edhe do të bëjmë përbjekje për linjën e radhës. Ajde, telefon, ajde. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Recep Kelmendi prej Gjermanisë. Hajde, Recep, mirë se e vëllaj, do ashtë në sije. Mirë se gjëzëj. Inshalla, që të herë një mirë për Kosovë. Atë zëtrinë Hysenin, zotë e marrofë, që a me thonë tjetëm. Po, mirë, e ke liu si burat që t'ashtë tjetë. Që a me thonë në burë ma shumë. Recep, haqë që është për kritika presidentja, ty bëjmë të ta justifiku, as atë dhe as një njëri tjetër publik në Kosovë, as Albin Kurtin, as Ramushin, as atjetërin. Po, të qësh, Kasimi është jo i duhur, pse me na kujtu Miloševićin? Se më shumë shumë e thjesht, ne? Me gjithse edhe vetë, jo vetë në gjithë Kosova në kohën e të madhe të Rugova jemi konë me LDK, ne? Po që talin këta farë, si ti quaj më këta, s'kam sanje për ta si ti quaj keqe ma keqe e me madhë mishë më shprejt, por jo sa Osmanin, ashtu është diçka e tepërt, ne? Është e pafalshme. Po, Recep, nuk është problemi veç për Vjosën, po për asë njërin tjetër nuk duhet të kemë sociace dhe psikrasime. Ashtu, po së dumë me një jamin atina, i që ka egzistu, po që nga ka po, po pëse me nga kujtuaj ato atë jamin. Ata parrose, betonose, betonoja atë jamin. Qa pëse, si vjen ati, kush është, nuk di unë, beso që, e ndëgjova atë personin para me që, po e ndëgjova dhe një para atina, me që se jo më nërë atë punës, po e mora kështu si po pauze, e vesh të dridhë, që shumunit ajmi krahasu, se e kom lecu edhe ma heret, po sa shra këtu portalit, po në ashtu hajgare qenë ka, po ashtu hajgare, së sma kurë mene, po. Po, e mirë aksaj është që ka jagua Lidhja Demokratike e Kosovës, pra është një pjesë interesante kja, që mund të nga shërbej edhe për sensibilizimin e pjesës tjetër që mos ngutën elektorati dhe këta tjërët që të deklarojnë dhe të bështesin një deklarat e tjilë. E kemi pra që thot për deklaratën në Skënder Hysenit, LDK figur pa fushi politike kontaminant diskursin publik që ka reaguar ashpër. Ashpër edhe po ka reaguar sigurtisht një tinejgjerë. Se jo si një Skënder Hyseni që i kemi pasë dhe ministrë punë të jashme, ne? Po, ajo është, dhe të mbetet në moralin e tina, mas pari,
Ej, inshallah, smok si gjonash nuk ndëgjojmë kësë. Rezat, falendeshëm, është për herë të parë që po komunikon me mua, apo ke komunikuar ndë njerë tjetër? Unë komunikua për herë të parë normal, jam ndëgjuar si Radio Pianës. Hajde, përshëndesim, është... I regullt, po këtë sëtë... A, jeton ka Boshja, po? A cili është ai? Ja, është ai, është Radio Olpiana, ai është në Prishtinë, është ai, është Islam Ahmeti. Si kërëmin ai që mon? Islam Ahmeti është... A, Islam Ahmeti, nuk po e një atë. Mendova që është një jeton ka Boshja, ka pas një radio, po që pun përzirë në mu, po gjithësë si, suksese edhe Islamit, edhe juve, dhe shpresoj që edhe këtu do t'jeni në këtë lizim. Shpare, përndere, gjithashtu, ishala, të gjithë shkaj me të mira për Kosovë. Do të gjithë të mbështesëm Josën e Albinën, e jo të pom, sigur kopeja deleve kur ju bje ujko. Fandej shumë për mendimin. Tung, mirë t'a poshim. Ishim pra me Recepin, saj sinqert, mund pëlqen njerëzit e tilë, që kanë edhe disponime për radiot që i dëgjojnë. Po nuk ka do mas njëherë kur janë të mirë të tjera. Alo, përshëndetje, kujt i themi, nalja zonin të lizorit. Përshëndetje. Kush paraqitet, nalja zonin vlok e lizorit, se nashmendi, fare. Alo. Po, kush është? Përshëndetje, Vajda Liu nga Gjilani. Valdet, si e? Mi, Vajt, jo Valdet. Me Vajt, a një burë, për katë shkronja i po ata më ndryshe. Katë shkronja, e më një mecëm shumë, Me Vajt, si e? E një shkort. Mirë, faleminderit, ju lumë qjuve televizion të istogut, por të gjitha temët e qëlluara jam. Faleminderit. Ki zot një i takon së kaluarës, është një fondrin e LDK-s. Zonja, Vjothaj, Smani i mori 350.000 vota, nërsa Skënderi Seni nuk kaloi si deputet, nuk kaloi. Po dhe gjoj, me vaj, për shumë mirë për dhe gjoj. Problemi po është qëndronë në to se Skënderi Seni ishte ministri punët qashme, ishte ministri punët mbrëshme, edhe ajë mendonë që gjithë një duhet bëndajt aty ku ka tjenë. Aji takonë së kaluarës ma, duhet të shkojnë në pensionë. Po, kështu po thot edhe LDK-ja përmes reagimit që e konsideron të shpenzuar edhe të parënësishëm deklaratën e Skënderit. Ndo është me kështë e fjallin, po i ta fundrin, shumë laj vetëm se dëshiran të ndejt një opinion, edhe shumë është kesë më marë me opinionit e tine, shumë është kesë më marë me thënjit e tine. Jo, me laj, dhëtë më marë për mos fjallin ju o tjetrit që ta ketë një gjutë të tilë krasusë me kriminelin Slobodan Milošević. Po, a i gëzohë që të dikush po diskutuar rëti, për atë e është problemi që zdo të më marrë me atë njëri. Po, falemderit shumë, me vaj, falja Gjilanit atje. Oshtë, falemderit, i takon së kaluarës. Falemderit shumë për qëndrimin, tungum. Ishim pra me vajibin e përshëndesim, shkojmë me linjen e radhës, tani më do të kemi edhe komentusin. Alo, përshëndetje. Përshëndetje dhe ju, zëtë një ndërëm. Zëqërë, feta i mirë se erë, si e? O, mirë se u gjeta, ju përshëndes, ju edhe mbarë Kosovën. Falemderit shumë, zëqërë. A, që një? Qa ka në bëhet qëtë me këtë? A, ju i keni fajet, që e keni vëtu Skënderi Husenin, ti i ki fajet? Vëllaj, vet i kam fajet, në dërtet që kom vëtu kur Skënderi Husenin, për ju mërë tem, dyherë kom vëtu për Kosovë. A, vëllaj, pas ke gabu që se ki vëtu, për një lypë për gjëtësi për ato që ka thonë. Kur ka qenë, u krugova në kësi kandidat për deputet, e kom vëtu edhe kur ka qenë Vjosa Osmani që tash me partin ku zotash, kom vëtu dy herë është një mërtem, kom vëtu për gjëdhe parlamentarë në Kosovë. Zëqër, që ka mdolli kështu, pse kjo krasim, ku na gjeti Slobodan Miloševićin, me na krasu presidentën me qëndrime si kur ti? Po, shesho, mendimi im personal është më marrë me Skënderi Husenin është si kur më marrë me atë fleshti që... Po, jo, zëqër, nuk kemë nevoj me banalizu këtë farë pjese, po kemi nevoj për me diskutu, sepse Skënderi Husenin ka qenë në frymën e Ibrahim Rugovës. Dhe qka pëndohë kënë ndryshim me ko, në periullat e ndryshme, nga këta njerës, të vërtet kanë qenë njerës të njejtë në atë ko, po kanë qenë të kufizuar dhe nuk kanë gudzuar të shprejnë mendime, apo qka pëndohë? Në kohën e Ibrahim Rugovës, Skënderi Husenin ka qenë përkëthys edhe
ja ka bajt qantët, ato e din edhe ledekeja e djedhune, sepse më ka ra spaku një 3 dhe apo 4 herë kom takime apo kontakte në qëri. Pa. Kur ka nërë delegacionin nga Kosova me kryer doktor Ibrahim Rugovën, edhe e di qëfar funksioni ka po Skënderiseni, ka qenë një praktikisht i gjuhës angleze, se për gjuhën franceze Rugova e ka ditë vetë personalisht shumë bukur. Kështu që ajë Skënderiseni si politikan është një sikur Ramushi politikan. Nuk ka lidhje, a dy lidhje që ka me politik, është person i dështum në politik, ju ka hek të gjia nga koka dhe gjunë shkel më atës, nuk dina o ka gjunë zotin e vetë, o ka gjunë dikon tjetër. Pa. Kështu që së mendimin personal është Skënderi Hyseni është një njeri dështum, duhet me hudhë në kushën e harresës edhe muslimar me ta shumë, sepse është një njeri që së qënë peshë. Sa të lexova një deklaratë zotri Berisha, Anton Berisha, që ka qenë edhe dikur si ambasador, si zëdhënës ministre, që e krahason Kurtin që si një person që vetëm përqas, një person që nxit tensionet, thashëm the, që është një turp i madh edhe për te, ai duhet mos bëri ta kshyr veten. Pse po ndodh të sulmojnë Kurtin vetë tash që janë nyt të morë parë edhe kanë pasur pozicione në pushtetet e ndryshme? Po asnjë nga popullata që nuk ka përfituar nga ato sisteme nuk e doi. Nuk e zgjersojnë punën e Kurtit, pa të gjithë e dojnë, e admirojnë. A jemi të mësuar vash fat për disa nga ne që nuk kemi bo hojna në kohën e pushteteve hajduteske në Kosovë? Në thash atyre që ju ka hek strejt që ata gjisë nga koka, ata ta gjurin shkelma, ata që adin vandin vetit ku janë edhe jenë su me pasu. Me shfridzu, me rjep kurizën e popullit, kështu që i tash ju ka hek ajo aj privilegje dhe ata që kanë tjerët dhe punë vetëm të gjunjë gure drumë bi këta njerës që pa. Ljumë Kosova që i ka në vendet ku i ka, ko në vjesë seri mas shumë ti nga Ramush Haradini që presidenten e krahason me notere, kurse Kurti ti thotë që është mashtrus. Ja, mashtrus. Faleminderit edhe dje ma tha se po më del mas bash kjo fjalë. Se... Jo, ja, këto unë kam, këto kam unë fjalë, fjalë për ta mashtrus të mi. E po fjala mashtrus është nëse të ka premtu me ta dhon për shembull një çokoladë, nuk ta ka dhon ai të ka mashtru. Unë nuk e di çka e ka mashtruar. Po, dhe, po, për shembull ka. Për shembull ka çast profesionist që ndo mashtrusa, ai të mashtron ti ja vetëm muknosh, domethënë se ato që të mashtron. Apo u bën? Po, dhe tash nëse i ka premtuar diçka Albini aty zotnis Radina, dhe të na tregon lom ka premtuar me mbo president, si thekë, më ka mashtruar se më ka bën. Më ka premtuar me ma bleni një jaguara në diska, s'ma ka bletash. Nuk e di, po, nuk e di qka e ka mashtru për me thonë, po me qujtë presidentën në tere, është pak dëmë një person që e qmoj njerëzit hala, e qmoj njerëzit hala. E ma kujtove që të fjallën jaguar ma ka bleni vla jami, një kërë që si dolem jashtë me blezë, disha s'ka ashtë, ku tha jenë do kërët mira, apo dhe, edhe ma blev, tha hajtë, se për të një maj, tha të konë vla e sane, po ku ma gjete që të fjallin jaguarti? Po, këtyne ju duhet do kërë asil shpejta, se jaguari është një stasë shumë shpejti, kështu që... A, po, shpejti, po. Jo, thash, apo dhe, mës ka thonë e kushu pasunu, lorni. Jo, pak hajgore, pak hajgore, pak hajgore. Sigurisht. Ej, zëshirë, fandej shumë, je i mrekullushëm dhe kom përqefi. Ju përshëndes, këllën i mje, gjithdo të mirë andena, sa përqesi njerës dështum, shumë përshë fërë taj, qka ka fol për vetje, ka shumë vetëm, e ka të regu qëfarë sa i punon truni, qa që e ka trunin. Një miki imi thej ke duhet mjë
i dhënë njeriut për 6 ditë. Pa, pa, fande shumë, a zëshër, fande shumë. Eskander Hyseni din qash vetëm mira harmonikës për qëtër zonë. Po, ka kalu koha. Po, po asaj, po se du të mira, du të më ditë me janë rrugë gjisht atë ndokët. Po, e kam su si papagolli, ja ka gjithë dy zemën si Nastradini. E përshëndesim me Vjosa Osmanin, po më shkru në dikush, pas ka qenë në kyqër, të na pa në program. E përshëndesim, Vjosa, përshëndesim. E përshëndes edhe në përzemërsisht, me të vërtet fat i poplit Kosovës është që është në kryet shtetit. Pëthet, një letër Luar, pëthet, që presidentja? Ta është kja presidentja, pëthet, është e përdiqme e këta Lumina Bizhiku e këto krejt, që ta është jumbo admirus tu, po jënë në shumë media që i lojnë programet, live, e le janë isin më të pati. Këtë? Ajajajaj, qëta përdojtë? Sigur. E, fande, shumë, zëshër, tumë tumë. Miru pafshim vales, tumë tumë. Miru pafshim vales, hajde tumë. Ishim e zëshër fetaj, e ndërkaq, Haji Krasniqi, ne a kemi live, hajde, apo, si që ndërë bukme. Regjia, Vajberi, që është përbëshin kaput këta jashtit. Kaput, Vajber, kaput, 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 kompjuter, kaput, Vajber, kaput. O, që është api thëmë? Ku t'je i drejt? Ku t'je i poster? O, pa Vajber, foli me ju. Pa Vajber, do më dhonë, dhe e së thëmë, shukën e di me ndjenë, kur thirë, me të e di që ka më foli, o, pa foli, ehesh. Do më dhonë, kja është shumë e rëndësishme, që ju më bërë zamër. Edhe një laptop i mirë të bleft, u bo. Allo, përshëndetje, mirë se edhe. I se jeti, kujini, sini. Që, jemi që do një stokë, pardon, si jeti? Që, përni. Pa, lojnë që, të nërgë, që të lepëzu, ka pak, si si fa libra, u knashe. Aji. Pardon, si jeti? Që, të lepëzu. Valojnë që jëmë të lezu një farë aktivitetit, një shoqatet mirë fillë të humanitare me dvegja në nëzitë. Libra, libra, farë mundë, tashë. Ja, ja, libra, jo me i këmë lezu këtë ato. Aj. E, sa për kemë përfyrje, vishë me demanë të bë, kanë kalim depresion këtë ato pozitës. Pse? Pse kanë kalim depresion? Pa, kanë u pushtitin, edhe tashë pishu e pasurje, po, që kanë bombi se libe, edhe, do më thonë ti me ndonë që... Ka fyrë dhe PDK-ja, ka fyrë dhe edhe Ramushi, një shqybëdoll, dhe aj, s'ka gjohë gjohë, s'a zhvishë, hisini. Po, Amir, po krasimi me Miloševićin, s'ka i bije kjo abre e pagan. Shumë e romë për mduke për mu, besëm që e ku morë afer zamre këtë farë pjesë. Pa, e... Ku me diqar, je pje i gotë rakia ti, në afroja në se mirë është, gjenë debate politikonët, klasin histori, fatë me Lima, fjetë për u që kërë atje. Po, ani a din për më folja i për u që kërë për këso, për historinje? Po, ti u që kërë, po, unë e kuptoj se këmë përjetu e ti, po, jenë një zë gjerata ma stupi, do këtë sigur në i fetëm, e hublien, më që ke e takon historisë, shkollimit, universitetetve, shkolla fillore, librat, muzeut, nuk i takon studiu politike. Po mirë, mirë, pagan, unë e di që për para njerëzit kanë qenë aqë komptarë, sa që kanë punu në periurat e vështira, për më me gjatë në mendjen e të generatë e utreja. Këta si më këmë javëshu zoti, këta edhe punun, edhe prun, për unë albos gjakë e neve që kemë përjetu punën e tyne. Shumicës për tyre. Po, kanë të pru në për të mojtë shumë debatë politike, kanë eskallion, kanë kallion, që më dhëmë, mësajën e trej, depresionit. A i kemi fajet e onet mediat nga pak që shumë ju këmi jetë një apë për parësi dhe ju këmi apë mundësi? A di që shështë, hajde ne emision për të media, si me thonë, më kujtuat ku haji u slavistë. Islamike në atë ku, për Bajram ku isha fëmi, thëshin që ka hanë tita, me që ka hanë buken tita, sëtë mirën njëtën ku me mentalitet që Gustavis, që ka boni për Albin Kurti, që ka thë presidentja, ku shkoj, ja humbi, gjithë ka mirën, si në kutë e kemi mentalitetin komunist, s'komu i dolim, kjo fyrja është për i mentalitetit komunist, Enver Hoxha i fyke, ka të rrasë birë në Beqir Baluku, pa, kër i eliminoj gjë është një programë e këmë përpohë historikë, atër
Kemi, pa djallë, jemi rënjë sistema njërë. Pa, fandeshëm pagam. Për bisedime, veç kur 2 minuta se s'pe zgati. Ja, esh, ja si e të zgati, orë 2 minuta ti e kryjt e pagam. Hajde pro tungë, se... Hajde tungë, mirë të kofshim. Tungë, hajde ishim me paganin. Interesant është ky në komentim, i ka ato ide të ti. Hajde shkojmë me një linje. Alo, përshëndetje. Mirë dita, edhe për juve. Unë katënari, ju gjuhtari, shqiptari, nga vështëria, emnin, ma kalon nona Recep. Allah i laki pas nonin e mjëzëm. Bëllu e loj, barë si fluq kuj burës, ljumi baba që ka pas, atë shumë jëndosh, sa që non i kanë bo, kreq nush si mulla. Po, se ti e i mirë dhe përrimi del për i nona, o sigurisht, mija del i mirë për i nane. Unë e maj madhe, i këzimi i parë. Po, dhe pëndojë dhe të më dhoni mirë. Po, kuptuhet e puna del rezultati shihet. Po, që kjo, pse gjuha e tijlë e Skender Hysenit. Po, hajde, se... Pse krahasimi, pse ne e gjeti Miloševićin me krahasu me qëndrime Vjosa Osmanin? A s'pa dikën tjetër? Shkurt, se t'smerna, nuk e njoft politikën heq, as nuk di, po menja që ka po më merë në emën të Recepit që më kalon në nazë mine. Sepse, me këtu fjallë, nuk ka mujt të duroj që t'ja thonë të tjerët fjallet sa Hënelpirës i Miloshit, për është paracitur hapur bashkë punëtor i Miloševićit, aj dhe shumë të tjerë që qëndrojnë pas ti dhe që endë të paracitën kohë pas kohë, qysh po paracitën shumë të tjerë që pa dëshirën e tyne dhe pa e ditë që po paracitën, po i kje do njerë që po ndëgjojnë ty shumë bukur që së po mund ndëruen, e po jathojnë hapët, pra edhe po etiketojnë me emrat që i meritojnë ata të tjilët se që është Skender Hyseni. Pa? E unë përshëndes ty durimi hidhur për rytin e amëll, punë të marë e shëndet plus, atë i recitoj dhe vargje. Hajdeve! Tuk, folën një fjallë, hapoj tuk, tëndë një herë, mos të ketë stinë, mos të ketë verë, trego forëzën këti farë mileti, që e vëronë kushtrimin, e vëronë amanetin. Në fillim shekullit të ri, kretë Kosova mbeti paqati. Na i vranë bitë tonë, pleqet ri. Kanë mbuluar Kosovën korbat e zi. Hapu poloj tukë, trego realitetin. Ta tregësh pajtorin, ta dënojme kriminelin. Hapi varët, duam të shojmë plagët. Me mbulime krimesh, puna rritën gjeneratat. Hapo tuk e vilez jarë në kuq, hidhu në ftyra me qëpët zezave e tyre. Gjaku i kuq mbi dhe, drelit e ujqërve stinore, atyre që nuk kursyën as poshtë në njatë në djepë, a i zjarë e ytë nga tupa letë mos i djekë, ti mbulosh me lej armiq tanë shekullore ojnë të shkelin në ty oj tukë. A, sa bukër, fandej shumë, Recep Emeti, fandej shumë për këto vajzit bukra. Shëndet, mirë të kofshim. Ishim me Recep Emeti, edhe linja fundit në këto momente është tani të cilin do të marim. Pra, e kemi edhe një linje kejtësisht në fund të programit. Nuk e di, që ka ndërprej?
Ka thirë disa herë Haxhi Krasniqi, po e marrë në linje. Haxhi, mirë se erdhe në istot më samdu, këtë dhe mirë se erdhe në program. Nëse ki dash me thirë drejt për drejt. Po të qohëm, Haxhi? Mira, po mirë. A do mi thonë dhe tre fjallë për pyten, Haxhi? Pa i kasim, aci ja është për me gjithse unë i lëgarest di kazani jenë dalën dy partë. Ha? E vaj që ka folë edhe kjo, jenë të një partije, kanë hongër një kazan. Edhe jenë të dalën për një kazani. Po, natë formë, musë më ka pëlqy për veti, ka patë fjallë, balë me i thonë, që ka qitë në fund të pusit ministrinë e jakme, që thuja një farë forme, është vetë shef i asaj ministrije, se o dhejës ministrinë e jashtë me kushtetut, edhe në qatë dereze ka që ministrinë e jashtë me sa ka pas fjallë sa dush me thanë me akuzu për mos punë, mos angazhim servilitet qeverisë, gjitha këto ka mujtë me a thanë, po jo atë fjallën për Miloševićin, unë se kësha përdojnë. Po, e thashtë edhe unë ma herët, ka shumë vend dhe hapsira për kritika, po krasimi është mizere, edhe është i papranushëm. Për mua, po të thëmë që e këmë përjetuat kote Miloševićit, është i ashpër. E lene mo për familjarët e dëshmorëve dhe atyre që ju kanë humbur anëtarët e familjes në luftën që ka zhvillu kërë kriminelli Miloševićit në Kosovë. Po, kjo është një ditë me akuzu tjertë edhe kur s'kanë kërfar baze hiq me akuzu jenë të mësum edhe Skëndër Hyseni edhe presidentja e mjerë krejtë janë për mu një kazan dali të mirë aspiks. Dhe gjuhit nëj fjallë ose nëj kunjë, për ndryshë, kjo ka dëshmë. Haxhi, kemi vështërsi me linjen, përshëndesim, të urojmë një ditë mbarë. Tonë galofshë mirë. Ishim me Haxhi Krasniqin e përshëndesim për të galuar edhe tek linja të të bërë në fund, pa e ble një laptop të mirë, hajde zvistra, aqyrë bëndanin e menjët mirë, jo që shtrejtë shumë. Vetëm efikas që mund të nga kryi punë për telefonata. Se maroj dhe kykyfar kompjuteri dhe marova unë me këtë telefon këtu dhe mund të themi që kemi edhe të lashe në transmitimin e komentime t'jue. Shkojmë me, kemi poezi nga Isu Flaqi, e përshëndesim, o Shefqet Tafila, e kemi një letër që kom obligative me sjellë, se i ka letra dhe mira. Dhe përshëndes shumë. Asa, fote mirë. Linja të në përfundume, mësë dërgoni, a mund të dërgoj një foto, regjia? Në Messenger. Po, në Messenger. Messenger o Messenger, mësë në lozë zot i paty. Se du me përshëndet, dikan në mënyrë të veçanë, para se të shkojmë, edhe me letrët që kemi. Kështu dalgadal, po vijem edhe deri te momentet ku edhe do të shkoj me një përshëndetje të veçantë në këtë ditë të datës 23 nëntor 2022. Duke përshëndet babajnë dhe familjen e Bedro Dervodelit, Qemajlit, është babaj, sigurisht janë aty edhe ndoshta edhe nëna, po ashtu edhe familja e ngushtë. Unë ju përshëndes shumë, Bedro, ju, babajt, nënës, zotë ju la shëndet, begati dhe dashuri me ju si prinder, që jeni gjenerat tjetër e re, po ashtu edhe me fëmijët e ju, me një pambesa dhe gjithë e gjithë kohën që e kaloj me ju.
Ju përshëndet shumë dhe juroj një ditë të mbarë e neve na mbetet vetëm të shihemi shumë shpejt në Gjermani. Pas vizitës në Zvicër do të jem në Gjermani. Dhe skem si më shkojmë në Cantina Castel, në Lauingen dhe në Günzburg. Do mësht mirë që po e shoh aty, unë si veteran që un kom lakmiqar me u bo veteran që si un kom në çeke. Dhe mi mora ka 170 euro. Unë jam i qmendur pas mishit të viqet. Nuk ha shumë e shpesh, po... Qa, janisi. Janisi nuk shku lëmë për goje. Po më pelsen si ushqim, se mja fuqi. E la di që ka thot një motër imja? Thët, të ka bo agresiv, mishit, shatë shumë se e kom qep. E përshëndes motër të time. E, ndërkash, ne do të shkojmë edhe të kë një letër e Shefqet Tafilaj, në Malmo të Suedis. Përshëndetje e nderuar Luan Mehmetaj, reagimi i Skënderit Hyseinaj është paftyrësi e tij. Skënder Beterin sot dhe kuptoi Kosova se është kundër demokracisë po Serbi, pro Serbis. Tash po kuptoi presidentin historik Ibrahim Rugova që ka pas ka hjekur prej tyne të paftyrëve. Ëndau presidenti i Kosovës Vjosa Osman i mbretëreshë Erdogan me frymën rugoviane. Po është shpiuna të tradhtarët e vendit. Thot kështu. Shefqet Tafilaj. Për Murat Çeta e kom një përshëndetje të veçantë, një mik i mirë dhe një adhëtar që bë shukrirë të kuqeri. Kur do të shoh është poezia e Isuf Thashit. Në nëndorën e kuq mendoja me të pa, po nuk e di o i motër prapë si u bë. Ky virus i ma shumë ne na largon veç nga telefoni unë mund të shikoj. Ti me flet edhe me buzqesh, po nga telefoni malli nuk e heq. Si motër e vogël u rritë si princesh, se kur shkoj babaj në lë në kujdes. Mos e lëshon e motrën, mbane për dore, ah bot e me sheft në largohë prej Kosove. Tani veçë në drave, kur gjë nuk të kam bet, kur veshje fustanin e kuq, duke si mbretresh. Tani je me ka ti moj shqipon, se je në shtepin tënde e trollin arberor. Fludroj lirë e bëve fort, s'te harrojnë vlezrit vinë të vizitojnë. Urime festat vlezre motra, i kem në tjera vende, po në kërkon votra. Në kërkon gjaku, në kërkojnë nënat e motra, trimave që lanë jetën e letë ju qoftoka. Hiqua mjegull e lartë i shko, fludroni shqipona nën e motër gëzo, Isufi Cyri. Falendej shumë, Isuf Thashi. Ne do shkojmë të Nora Market në Istog, që i kërkojmë gjithë biznese serioze, që kanë e sërit e mire në biznes, të i bashkojmë platformës e marketingu dhe mbështetjes e programe u tona për të reklamuar produktet dhe shërbimet e juja që i keni. Andaj, Nora Market është partneri jonë ekzekutiv i programit Mirë Ngjesh nga Istogu që nga data 22 nëntor, pra deri me datën 25 nëntor, ka shumë zbritje në shumë produkte të cilat janë të nevojshme për shtëpinë tonë, kuzhinën tonë dhe për familjen tonë. Shkoni në Nora Market, keni aty edhe që bapa blerimi me 2.39 cent të gjysë kilogrami, pashtu edhe qoftë të blerimi me 2.39 cent të gjysë me kilogrami. Keni edhe produkte të tjera djathë të mirë, që është i shëndetshëm dhe shumë i shishëm, pashtu edhe produkte të cilat të vinë edhe si rezultati asaj që duhet të mbajmë i gjenën. Shampo të flokve me 1.49 cent. Keni edhe finish tableta që i keni 55 copa me 4.79 cent. Për vol 5.90 cent i keni edhe një 2.7 mililitra, 2 kg, 2 litra e 700 mililitra. Birra, lanqe dhe shumë që tjetër Nora Market, vendi i blerjes e sigurt, që shmimi kur zbritet që ashtu e gjeni, edhe në kac, edhe në raft. Falenderoj shumë Nora Market. Nga Nora Market, ne do të shkojmë të Poliklinika Biohit në Istog, ka filluar sukses shumë dhe po vazhdon në rrugtimin e saj në rafshin shëndetësor, edhe në Pej, në Gjakov, në Deçan, në Prishtin, në Mitrovicë dhe pëthuajzen e në pjesë të madhe të Kosovës. Biohit, shëndeti para se gjithë, thash ka në prëndësi edhe barnatore të cilat barnatore posedojnë ilaqet nga edhe përshkrimi i recetës e mjekut.
pra Biohit, një emër i rëndësishëm për shëndetin tonë. I shohim edhe ambulancat që 24 orë në shërbimin e gjithë atyre që kanë nevojë edhe të transportohen në vende të ndryshme, pra me urgjencë. Biohit, shëndeti para si që thash. Dhe që kurs është Akademia Gjuhës Gjermane që ka filluar që 12 vjetë me sukses po vazhdojnë rrugtimin e saj në mësimin e Gjuhës Gjermane për gjithë ata që kanë nevojë dhe e dëshirojnë edhe vazhdimin e punës profesioni shkollimit të shumë qatjetin në Gjermani. Është dhe kurs që ka filluar me gjistrimet e reja në Prishtinë dhe Gjilan, Anje A2, Benje B2, Bashkim Familjar, Ausbildung, Infermier, Mjek. Pashtu ka trenime intenzive për OSD, të cilat ju nevojitë në gjithë juve që jeni fejuar në Gjermani nga Kosova dhe ju kërkohet Bashkim Familjar e në këtë rast ju duhet t'i nështrojnë një testimi ku duhet t'a kaloni pas mësimit e Gjuhës Gjermane në Deutsch Kurs. Fande shumë, Deutsch Kurs. Suitland Zembar është një vend i bukur me akomodim të veçantë, arkitekturë të mirë, moderne në Istok përballë gjimnazit Azizeka. Aja që është rëndësishme ka ushqime me shije, ku ju mund të ndërkoni, darkoni dhe mund të kaloni kohë me zveti. Bio, a ka diçka ushqime këtu në Istok? Ka bio. Edhe aty mund të gjeni ushqime bio. E kemi pra Suitland Zembar. Foundation, ka në prëndësi dhe fitnessin Life Fitness në Istok dhe në Klin përballë komunës së Klinës. Foundation. Ndërkaq miq të dashur, do të kalojmë te Biroja e Sigurimit të Kosovës, që është një adresë ku ju duhet ta merrni shumë seriozisht edhe apelin dhe thirrën për marrjen e policës së sigurimit për të qenë të sigurt në komunikacion. Me policën e sigurimit vazhdo i qetë me kujdes në komunikacion. Biroja Sigurimit të Kosovës, partner ekzekutiv i programit Mirëmend që s'ka i stohu. Foundation. Arkitektja jonë Josefina Marka Jaska jashtë emri i duhur që ju duhet ta kontaktoni për arkitekturë të brendshme të jashtme, arkitekturë për shtëpi, banesa, zyra dhe kudo tjetër që ju keni dëshirë të intervedoni. Josefina Marka Jaska e shkolluar në Zvicër e profesionalizuar në Zvicër. Sa bukur. Kalojmë edhe të kë poliklinika Familje Med në Klin, që është një adres tjetër për shëndetësin dhe për kujdesin shëndetësor ndaj nesh. Gazmend Boja i profesor doktor dhe stafit i përcjellës me ultrazerime të sofistikuar dhe shërbimet e tjera medicionale dhe shëndetësore në poliklinikën Familje Med në Klin. Të parku i qytetit në rrugën Osman Krastiqi e gjeni. Faleminderit shumë. Fillimisht edhe një termin, pastaj shkoni për vizitë. Do të shkojmë edhe të një tokë ku shitet në Istok të poshtëm. Pra në rrugën kryesore, Gurakoc, Istok. Një kilometër pa u fut në Istok, e keni në anën e djathtë 100 metra nga rruga kryesore ka asfalt, një tokë prej 30 arje gjysme që shitet. E përshtashme për ndërtim. Për çdo gjë miq të dashur është e përshtatshme. Afër asfaltit, me dy rrugë, me kanalizim, me ujësjellës dhe shumë çka tjetër. Kontaktojeni, keni numrin aty në shtyllën elektrike. Faleminderit. Ndërkaq do të shkojmë edhe tek Adrianet, që falenderojmë për rrjetet e mirë të internetit të shpejt, po ashtu për shumë programe televizive që na i sjell në rrjetin kablor. Adrianet, 15 euro në muaj. E 12 euro gjys e keni vjetore me kontrat, që ju duhet të jeni pjesë e Kadrianet në Istog. Liga Italiane në rjetin gablor të Kadrianet. Shkojnë të mjeshtrin e Gurakos, Shaban Dreshaj, 14 gjatë për vojt, tregojnë me se miri për efikasitetin dhe për profesionalizimin e ti në rafshin e regullimit të televizorëve dhe aparatet të tjera për cilëse. Televizorët të modelet të reja dhe të vjetra është mjeshtri. Shaban Dreshaj. Faleminderit shumë. Barsibora është një kompani e cila shërben për pastrimin e shtëpive në mënyrë gjenerale, banesa, zyra dhe pashtu e makina u brenda. Fatmir Kurtaj, faleminderit. Jam t'i honë e shkruhën e dhe unë, po më duket. Ju po si politikanë. Ata po hajnë paret poplit. E ne shkojmë edhe të Autofolin X. Pra diçka e re që mund të ndryshoj pamjen e makinës tuaj, veturës tuaj, pjesërisht dhe tërësisht, me foljet më të sofistikuara. Ju pret Autofolje Nix në Istog, që ju mund të kontaktoni dhe mund të leni terminin ju që vini nga jashtë nëse dëshironi pamjet e bukur të makinës tuaj. Bëmë dhe veshën e kromave. Përndej shumë, Autofolje Nix.
Vend takimi është kë. A më i me lexu regji janë që të vend takim ku ku çka janë allone. Oh, ma du me ditë. A din ti se edhe këta që flasin gjermanisht, unë nuk besoj që e din gjuhën gjermane. Se për veti, e këmë unë beten me mësimin e gjuhës gjermane. Po, po, edhe pse thojnë mirë është me mësu, jenë do fjallë të mirë për shamull, mira që jenë përdorën shpesh, shaci, i hilibedi, që i dëgjojmë Kosovë shumë shpesh, në për shtëpi, në për familje. Unë nuk e di çka thojnë, po e di që i bjen diçka kështu në mënyrë përgdhelse, lëvatuse. Po, se tha njani, tha unë e di gjuhën gjermane. Po kjo është adresa. Po s'jom të ditë me ledzu. Kontaktojnë telefonin, e kanë aty, Zulfi u është, aj që administran. Dhe që do njerë, që do njerë e gjia, hajde du mu hi me ledzu, edhe nëse më thot... Dhe këto e Zulfi u e ka shkru këto, pra miq. Paske bo gabime gjusore Zulfi, po ty ta pranojmë. Miq të Istohu Channel, të pram të nora 19 dhe 20, takimi me Luardin, adresa është kja, restaurant Hirshen, 56-19, Anglikon, do t'i kërshtrase 10, 079-138-17-17, numri i telefonit për çdo detaj. Falendejt shumë, falendejt shumë, falendejt shumë, falendejt shumë, falendejt shumë, falendejt shumë. Përshëndetje për popullin më të mirë në gjithë Evropën e në gjithë botën. Për popullin shqiptar, ta duajmë shqiptarin, ta duajmë kombin, ta duajmë njëni tjetrin, ta përkrahim, ta ndihmojmë në çdo aspekt. Edhe në pres ndihmën dhe përkrahjen tuaj për televizionin e juaj, sepse ju më dhanë një ditë, nëse një herë ka qenë imi për një vit, tani është i juaj. Nëse doni me majtë ju, e mani ju. Nëse s'doni, për i them Vjosa Osmanit Albin Kurtit, hajde marrë aty e dha pore. Po unë ashtu s'pranoj. Atërë, nëse në e pare, në i kush për i politikanëve, unë e dalë për i këtuit. Dalë, do më dhonë, unë nuk muj me ju genyu juve. Nuk muj me zhvillu bised mekanike të imponuar nga dikash me ju. E onë se gaboj që shtu, dine që e kom nga vetë vetja, i me vlo. Gaboj që pëse gabojnë shumë njerëz, dhe gabimet e njerëzore. Në e bëni alal, juve që ju kini hybë nerva, që na doni, që s'na doni, që ju bojmë nervoz nga njerë. Dine që nuk e kemi as me sherë, as me kupilhane, e kemi vetëm për një Kosovë të cilët e dojmë pëthuaj se të gjithë njëjtë. Edhepse në rastet të ndryshme nuk kontribojmë dhe nuk punojmë të gjithë në mënyrët e barabarë, sepse dikush krasim me mua ose të tjerët, nëse unë me ndoj me investu dhe me abdi qka për Kosovë, dikush me nënë mja morë Kosovës parët për mes të ndirave. Në mënyrë jo të regullë. Po tash nuk shkonë, sepse baba këtu, e që është pëthojnë këta të Albinit, baba këtu, për Albinin. Me ishte dashur, duke ju thënë, që ta bëni subscribe, kanalin zyrtar të YouTube, Istohu Channel, e kërkoni, atëherë nisë janë i bëni subscribe, sepse aty do t'i keni të gjitha materialet dhe videot interesante të shkeputura nga programet e ndryshme. Me këngën më Evropë, Evropë e vjetër, që është jamush e menën Skënderit vjetër, unë ju thëmë, lam të mirë, e miru pafshim, deri ditën e nesërme, në ora 10-10 minuta, nëse thot, i madhi zotë, që ka thotaj, u boftë. Fandej shumë për vëmendjen bashkëpunimin. Ka unë gjordë me vetaj, gjithë stafi, ne ju themi, ta dëgjoni Ilir Shaqirin.